Mirëmëngjes dhe përshëndetje nderuar miq, takojmë bashkë në emisionin e fundit për këtë javë. Jemi drejt për drejt në Ora News në programin Ora Juaj edhe për këtë dështun të datës 20 qershor 2020. Në pjesë e parë pasionin shtypi si çdo ditë. Koha jon ka titull kryesor për sot, ngrihuni në demonstrata rrezoni Tiranin e Rilindjes. Parlamenti Evropian votoi për të vendosur 15 kushte Shqipërisë, qeverisë Edi Ramës, të cilat nëse nuk i plotson, nuk e negociata me Brukselin, ndërsa Komisioni i Venecias i dha përfundimisht të drejtë presidentit të Republikës. Dokumentet e Venecias godasin ashpër veprimet e qeverisë Rama në sjelljen antiligjore të parlamentit. Nëse Parlamenti Evropian rrëzoi qeverinë politikisht me 15 kushtet e vendosura, Komisioni i Venecias e ndërmori nga pikpamja ligjore dhe kushtetuese krejt majorancën e Rilindjes. Ekspertët e Venecias deklarojnë se majoranca ka vepruar në mënyrë antikushtetuese dhe se qeveria mbetet dhunuese e demokracisë. Ndërkombëtarët po na thonë troç se Shqipëria nuk ka institucione, nuk ka demokraci, nuk ka zgjedhje dhe qeverisja i ngjan një regjimi despotik. Pasojat e këtij regjimi po i vuan çdo qytetar shqiptar dhe interesat e vendit. Në faqen 3 e lexoni plot. Opinioni Venecias, këshilltarët e Metës veshin bluzën e veçantë dhe ironizojnë majorancën qershori i dytë. Raporti përfundimtar, Komisioni i Venecias i jep të drejtë kreut të shtetit asnjë shkelje nga presidenti për emërimet në gjykatën kushtetuese. Në faqen 2. Editorial rezoluta e BE-s për negociatat me më pakta qeveria të dorëhiqet. Në faqen 2. Intervista ambasadoria Yuri Kim ka muzimet i qarta nga Washingtoni. Shqiptarët duhet të ngrenë zëri. Kreu i PD-s Lulzim Basha ke qeverisja Ramës do të marrë fund. Shqiptarët duan ndryshimin. Në faqen 8 dhe artikulli i përmbyllës, 15 kushtet e Bashkimit Evropian, Ristani, Rama dhe Rilindja janë e keqja që duhet hequr qafë. Në faqen 11. Shohim gazetën shqiptare, Venecia Meta veproi drejt në dvorani incident i rënd. Kushtetuesja, komisioni kreu i KD-s, shkaktoi përplasje mes presidentit dhe kuvendit, pezullimi veprimeve për gjykatën i drejtë, kreu i shtetit fitoi kauza e manifestimit të 2 marsit, grupi këshilltarëve vesh bluza në mbishkrimin Venecia. Babai i shoferit të vrarë në atentat ndaj prokurorit në drejtësi për djalin, spak të arrestoi autorin tjetër, Genci Maloku, në gjakun e tij nuk e çoi në dhe, nuk më zë gjumi natë. Kadastra regjistrimi tokës Ardan Lame, 3 skemat për zgjidhjen e konfliktit mes palëve. Integrimi shuplaka e Parlamentit Evropian plotësoni 15 kushte që të hapni negociatat. Opozita bashkë atakon bizneset e kunaza e re, pushtetarët të japin llogaritë shkrimi përmbyllës. Koronavirusi, Rama, 2 artistët janë me COVID-19 dhe Mëmbudina, ti si e more vesh. Në faqen 19. Shohim gazetën Telegraf, Europa mbyll në karantinë Ramën. Parlamenti Evropian dhe Komisioni i Venecias kryqëzojnë autokracinë Ramës. Të parlamentin monopartiak të kartonëve të blerë dhe grabitur, amendamenti 388 eurodeputetëve në 15 kushte para lajmërim serioz për izolim dhe heqjen e vizave. Komisioni i Venecias jep fund grushtit të shtetit për kapjen e drejtësisë dhe goditjen e lirisë së fjalës. Dvorani u përdor si diversanti për të futur shtetin në kaos dhe qytetarët pa gjykata. Kushtetuta dhe Republika triumfojnë. Faqen 2, 3, 4 dhe 5. Udhëzimet nga Washingtoni, ambasadori Kim, qytetarët shqiptarë duhet të ngrenë zërin për pakënaqësitë dhe të drejtat e tyre. Në faqen 8. Babzia me tenderat në shëndetësi, as ju manipulua tenderi nga ministria Manar Siliu me çmimin tavan të biosimilarit gjatë Covid. Faqen 7. Monopoli në bregdetin, pasi sigurua miliarda nga shashi, oligarkët e Rilindjes me ligj të veçantë do privatizojnë vijën bregdetare. Rinia shkollore dhe thirrjet rof liria, analizë nga profesor doktor Lush Susaj, ligësia është një marrëzi për ata që kanë kuptuar që nuk do të jetojnë përgjithmonë. Ata që shkatruan degët e arsimit, mbujësisë dhe sektorin e naftës nga më cilësorë në botë, sot po justifikohen përmes demagogjisë. Në faqen 8 dhe 9.
aktualitet, Kedi Mehmetaj Rama mban peng të ardhmen europiane, i mos e rebara, vetë ngushëllimi politik për balë varfris, Vëllezërit Budina, pandi për kryeministrin dhe doktore Silva Bino. Rëfimi që malame, propozimi i Ramizi dhe Kuranit për arestimin e Kadares, telefonata e Enverit dhe pse u pendua. Në minutën e fundit, gjyqi politik në lidhjen e shkrimtarve dhe përplasjet me foto Çamin në faqen 16 dhe 17. Opinion dhe koment historike themelohet e para katedra vlorologjike në Shëba në faqen 14 ka Frank Shkreli. Ky shkrim Friderik Chopin, kompozitorit dhe patrioti polak në faqen 22. Ndalemi të tema, e vërteta e 15 kushteve shtesë për Shqipërinë ka era Gondës Jaron, çfarë kërkohet në qeveria e Ramës. Çelët gara për tunelin e Llogaras të hap, do të hap mbi 11.000 vende pune dhe do të shkurtojë në 10 minuta rrugën nga Aurikumi në Palas, ndërtimi me lekët e shtetit. Në faqen 45. Media, 18 pikat e marrëveshjes në tavolinën e Trump, Serbia një Kosovën dhe UNB. Kosova fiton 7 miliardë euro dhe nuk humbet territor. Grupi puçist të dëshmia e rallë, ish deputetit dhe ushtaragu të lartë Kadri Azbiu, në thiri në zyrë, ja që fa në tha për Mehmet Shehun në faqen 10 dhe 11. Terroristi rus me disa identitete si u zbulua, dhe kushe të radhtoj në Shqipëri në faqen 6 dhe 7. Një qytet, një aeroport, për çfarë blen aeroporti Kuksit, në faqen 6. Një shfajzim që shton pasigurin rreth protagonizmit të diplomatëve nga mirobaze në faqen 8. Pa koalicion, s'ka rotacion, nga Eduard Zaloshja në faqen 8, antipushati shkruan, leta besojmë Rick Grendelin dhe të ndërojmë me sy hapur. Dhe shkrimi përmbyllës, nga Alfred Peza, pse nuk rinegociohet marrëveshja e 5 qershorit në Këshillin Politik. Këto ishin edhe titujt e gazetës Tema për sot. Ndalemi tek e përditshmja liberale. Shkrimi kryesor, grindja e të mëdhenjve mbi Kosovë, dialogu Kosovë-Serbi është kthyer tashmë në rivalitet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Tesa e Grenellit për presidentë të thatë e Vučić në shtëpinë e bardh ka zemëruar zyrtarët europian, të cilët bëjnë thirje se zgjidhja politike mes dy vendeve duhet kalojë nga Bashkimi Evropian, me gjithë dinamikën e re të Unionit, duke caktuar një dërguar për rajonin. Çështja po trajtohet me ritëm më të ngadalt dhe nga Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndërsa dy vendet e Ballkanit janë të zhgënjur me mënyrën se si po menaxhohet integrimi Europian i tyre, në faqen 4 dhe 5. Editorial nga Pres Zogaj, fitoria e zgjedhjeve në dorë të opozitës. Profil Rick Grenell, një diplomat jo diplomatik. Sokol Balla, rëfime që zgjodhën kujtesën, shkrim për rrëdhës i gazetës liberale. Për sot, shohim mapën formatin weekend. E vërteta e koalicioneve. Opozita do fitonte edhe në 2017. Gazeta Mapo ka kryer një ulumtim dhe llogaritje të votave në çdo qark në zgjedhjet e fundit parlamentare, ku Edi Rama mori një pushtet dërmues, por nëse do të kishim qenë bashkë PD, LSI dhe PDU, opozita do dilte fituese, aq më të shumë janë sot shanset, kur PD ka njohur rritje dhe PS ka kostot e rënda të qeverisjes, ja përse Edi Rama po përdor çdo instrument për të ndaluar koalicionet parazgjedhore. Në faqen 3 dhe 5. Profil, shkëlqimi dhe rënja e një ministri në detyrë, detajet në faqen 9. Opinion nga Gentian Gaba, vota e Parlamentit Evropian, ngrisi rilindjen. Të tjera shkrimet do të lexoni, Mapo Aktualitet. Mbashat e Gunaza e re, Rama virusi i la qytetarët në mëshirë të fatit.
Dy goditit e Venecia si lirë meta të drejt për kushtetuesen Bijan di Shpifja në faqin 7. Rezoluta e Parlamentit Europian kushtet për integrimin shkoj në 15 rama Vioni Ronin. Komend, politikat ekonomike në fokusin e biznesit, shkrim në faqin 8. Intervista nëse opozita qëndron e bashkuar, rama s'ka shans për mandat të tretë nga Kastrioti Islami në faqin 10 dhe 11. Ndarim dhe standardi opinioni i zyrtar, Komisioni i Venecias meta asnjë shkelje në emërimet për kushtetuesen. Zgjedhja e Vorpsis s'është e vlefshme. Venecia në dvorani shkaktoi incident të rënd. Procedurial, shkaktari për plasjes ku vend president me listat e dërguara. Akti pa precedent negociatat Parlamenti Europian miraton amendamentin me 15 kushte për qeverin Rama, në Gjigjo. Vendimarja e Parlamentit Europian si pasoj e refuzimit Ramës për të përmbushur 15 kushtet e integrimit të vendosura në mbledhjen e Këshillit BE-s në 24 mars. Nxjerrja e emrave, shkelje penale, kure ministri infekton vëllezërit Budina, reagimi një gënjeshtër e madhe pa disim Ramën. Të dhëna dhe instadit në 2019 në emigracionin shqiptar arriti nivelin më të lartë dekadës, shkrim në faqen 6. A e di Ministria Arsimi se Shqipëria nuk rrethohet nga oqeane, në faqen 16. Për 4 muaj shpenzimet e qeverisë rreth 4 milion euro shkuan për pagesa kongjensionesh janar-prill. Ekzekutimi i billës ndalohet në Maltëzi. Vëllai i prel Markut, 22 vjeçari, mohon lidhjen me vrasjen. U fut për të vëllan, sheri me stërimve në Vlorë vdes tragjikisht 25 vjeçari pas goditjes me thikë në zemër, dhe artikulli i përmbyllës historiani ruse përshtym suratin ngrushtundve plumb ballit parulla e Mehmet Sheu në shtypin botëror në faqen 15. Jemi mbi linja demokratike, 15 kushtet ose Rama ik, Parlamenti Europian i kërkon Ramës të zbatoj kushtet për hapjen e negociatave. Basha, bashkimi më i madh për ndryshim, bizneset në revolt nga taksat e larta shkojnë drejt falimentimit. I rrethuar nga çdo anë. Parlamenti Europian paradite dhe Komisioni i Venecias pas dite rrëzojnë regjimin. 388 deputet kundër Ramës, Venecia rrëzon tentativën për kapin e kushtetutës si dhe rrëzon ligjin për censurën në media. Shohim integrimi, Komisioni i Venecias u tregon vendin banditëve të rilindjes. Petrit Vasili, Venecia i vuri vulën besimit mbar popullor se presidenti është i vetmi institucion shpresë dhe garanci e shtetit ligjor. Kedi Mehmetaj është për të ardhur keq, që ardhja europiane e vendit ton bëhet peng nga Edi Rama dhe klika e tij në pushtet, shkrim në faqen 3. Deklarata e Ndrit Brahimllari, jemi dëshmitar që kemi një kryeministër që sa herë kërkon të tërheqë vëmendje nga skandalet, i rikthehet mashtrimeve të tij, detajet në faqen 6. Parlamenti Europian kryqëzon qeverinë. Petrit Vasili, Edi Rama nuk gënjen rastësisht, por ka një agjendë të qartë dhe të mirë caktuar kundër integrimit europian. 15 kushtet, Flejta Kërpaçi, shuplak nga eurodeputetët që s'mund të pajtohen me mos ekzistencën e shtetit të së drejtës, Silva Caka, Shqipëria 15 hapë mrapa, largohet gjithë një më shumë nga bashkimi Europian. Lajda Gjosha, nga një kusht të Rama e qoj në 15, kjo të regon gjendjen e rënd të qeverisjes. Nora Male, rilindja dhe peng mbajtja që po i bon integrimit të Shqipëris në bashkimin Europian, Edmond Banariti, reprezaljet dhe biznesit, si gjobat i jashtë zakonshme të luftës, shkrimi përmbyllës i gazetës integrimi dhe i pasyrës shtypin. Në fakt, këto ishin titujt e gazetave që kishin bëritur redaksin to. Ora 6:48 minuta, rikthehemi studio, vijojmë programi duke filluar nga ky moment deri në orën 8:40 me telefonata dhe bashkëbisedimin tonë të përditshëm në dy numrat e telefonit që i keni të afishuar edhe në të djathtë të ekraneve tuaja, 04 2344 720 dhe 069 670
24. Shfrytëzoni dhe Facebook-un po ashtu faqen zyrtare të emisionit Ora Juaj me të njëjtin emër, ashtu sikundër mund të shkruani mesazhe edhe në Instagramin tim Klodi Karaj. Telefonata e parë për ditën e sotme, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Para në dyteve, ju kam shqetsu për një kërkesë time. O, nga flisni, zotëri? Nga Shkodra. Lidhe me taksën e ndërtesës. Po. Nuk e bjë nëse me përshkajtun, po. Ma kujto pak të lutem? Unë kam një njësi në Tiranë. Dhe taksën e ndërtesës, taksën e pronës, e kam paguar në përmjet faturës ujit. A, po, po, tani dhe tani ja u kërkojnë prapë. Ma kanë kërku, ale kam pagu, kam kanë detyru, me pagu, sepse nuk mundem... Tre shifra dhe fundit të numri telefonit? 474. Po, ja kam përcjell. Ke pas një kontakt me gazetarët? Jo. Gjudiqme. Unë kam bëhen kimin edhe të kryetari bashkisë, e shuash ligjit. Jo, se kam përcjell që atë ditë dhe funksionon kështu që çdo numër të paktën një herë telefonohet, u kupton? Dhe nuk e di pse, po më lër kohë që ti pyes, të lutem. Po, tjetër. Të falenderoj shumë. Falja, respekt, shëndet. Fundjavë të mbarë. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. Alo. Alo, mirëmëngjes. Flisni, lutem, përshëndetje. Përshëndetje. Urdhroni. Po, përshëndetje, mirëmëngjes. Ulën një zërin e televizorit, zotri. Po. Shkoj me telefonat tjetër, po unë përko, iki me telefonat tjetër. Alo, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo. Alo. Do flisni apo jo? A ishim bletur në kafe. Po mirë, edhe ne kafe po bim. Ka telefonat në linjë, mirëmëngjes. Uleni, uleni zërin e televizorit, zotëri, ju lutem. Oke. Ule, të lutem. I dëruar të zotar. Përshëndetje. Të pari shumë përshqipje, ku të gjuam lajmin që Ministria e Mbrojtjes paska bërë të ti armësh. Në kësaj zënjës, a nuk të mjaftuan gjitha to zhvatje që ke bërë duke filluar që nga shkolla nëndryqare në selisht të rrethit Vibrës, që u premtove për qezme në ujtit dhe banjat edhe sët e kësaj dite, banjat nuk janë ndërtuar, ka ka shku këtë pare zënjë ndëruar. Si nuk kragon asë vetë ministrë, asë vetë kryministri i vendit tim. Merë pare bërgjë, bli armë, trekto armë. Ne dim që akoma nuk janë shli bërgjë i armëve morë nga Kina në kohën e munizmit. E sëtë po vazhdojnë trektia e anëve nga këto kriminela që po e shën vendin nga dita ditë në Humner, edhe në Borgj, e në gjithë loj marifeti e të mërshme. Në këptoj. Oj popull, hapë një shqit për vetën të ujmë, si i letë këmit dhe kalamoj të uj rrugave se të shkin e baro fasullin tonë, hangën fasullin tonë, ne të shti. Ju falem dhe, të gojë që matë. Një fundjavë të bukur, presim telefonatën tjetër, mëgjes. Alo, mëgjes. Mëgjes. Ju kam telefonuar dhe ndatën për së vjet, të pagën e lusës, të punojësit. Emri? Po që mështë ta jatë në televizor. Oke, e kuptoj, po nga flisni ju, e kuptoj. Nga fjeri. Po, jeni e vetëpunësuar, e punësuar? Jo, jo, unë kam një kompani të një të asot, kam punojtë, janë 15 qoptera. Pëse s'keni fituar? Urdo? Përse nuk keni përfituar? Sepse unë duhet i kisha largua shopera nga puna, që të përfitoni. A, po e mëjmë.
Po, duhet ishin shkëputur nga lista e pagesës, po? O, para, po lukre dhe njështë në të linë, që nuk duhet të largoj punëdhënësit, nuk duhet të largoj punëdhënësit, dhe duhet të pagoj sigurinët të shtetit. Po, sigurinët po, po ju keni paguar dhe rroga, apo ja? Jo, rroga nuk u kam paguar, vetëm sigurinët që shtërorë. Po, dëgjom, pas 5 qershorit keni aplikuar tani në këtë adresën e re? Aplikova në datën 2 qershor dhe me shkëtër përgjigja në datën 7. Qëfar ju tha? 7 qershor, e refuzuar për formularin... Jo, në 2, po në 2 së mund të aplikonit, ju zonjë. Në datës të e duhet të aplikonit? Po, ku aplikuat në datën 2, se s'keni pasur akses? Ju keni aplikuar normalisht si që aplikuat herën e parë? Jo, kemi aplikuar... Jo, ka një adres tjetër, zonjë? Nuk e di se si mund t'ja u dërgoj, pra? Këtë po them. Se Elkjan 2009 ka një... Si? Elkjan Resulli ka një adres. Një moment, të lutem. Vetëm, mos ndërpritë se nuk e di... Elkjan, e? Elkjan, e i. Elkjan. Po, 2009. Resulli. Po. Një sekund. Që po the dhe një numër 09? 09, 069, 70. Jo, numëri, ku po më thua? Po më thua adresë Facebooku tani? Po do, ok, Facebooku ose... Më thuaj adresë Facebooku, mos më thuaj numër telefon? Ma nis në numër telefoni, në mesaj, të lutem, dhe kam në të gazetarët numëri. Një sekund se më dha një numër dje, pritë të them tre shifrat e fundit dhe më konfirmo nësë është kjo apo jo, një moment. 39, a? Po. Po ta dërgoj që tani. Oke, kalem David. Kalem David dhe juve. Mund të përfitojnë shoferat me këtë linkun që do... Aplikoni dhe aty jo këtë e mbërgjinë, zoj. Dakor? Oke, duhet të aplikojnë shoferat se cili më veta, apo të aplikojnë unë si biznes? Jo, të provoj se cili më vete. Po? Dhe të shojmë reagimi se qëfar përgjigje do t'je. Aty ju këtë e mbërgjigje me njëherë. Oke, falemderit. Falemderit, po ja unisë që tani. Gjithë mirat. Presim telefonatën tjetër, një mëgjes? Një mëgjes, plëdoj. Urdoni. A shë dita e që të maro. Flisë t'inga? Je njëshë, je për tjetër, se s'kam këtë të ngëmë t'inë këmë. Shumë falemderit. Një zërë këtë e që të maro dhe rrasë për certifikat në Teox. Edhe nuk kam asiloj për qishë, asiloj që më bënë 3 vjetë. Ku, në cilën zonë? Në bakfinë e Durësit. Hipotek e Durësit. Këptojnë, këptojnë, nuk është... Po më thuaj. Edhe këtë tjetër, po gjithë në ti mërë bonus edhe që asë, por vetë unë s'kam mërë bonus që asë, mua i tërmetit të më tonë dhe e kara një loj, si 21 shtetëroj, si 26 shtetëroj. Pa tjetër. Gjithë i kanë morë e mu s'mi e pushtët. Shko se ti thëtë s'ka kapët nga e zhenja njërë zakonë që. Po tërmedja, më prishë i shpinë mu të qizë. Po bra. Nuk e di këtë të qëtëm, nuk e di. Dë gjëmë, më lënë një numër telefoni që posë marrë shërë pasere. Ta kam lënë dhe herë numër. Më ke lënë emrin, jo numërin, se po e shokë këtu. Numër e kime 2-3 në komë. Ma jem të plotë 06? 068. Po? 57-58. Po? 223. Pa. Okej, falemderit. Shkëm një apsirë të shkurtur publicitale, rikëthemi pas pak në pjesën e dytë emisioni. Presim telefonatë, mjë mjësë. Mjë mjësë. Mjë mjësë. Mjë mjësë. Mjë mjësë. Jam një pacient dializë. Po, nga Flisnia? Nga Tirana, që e Mirdi. Kam probleme me zemën, me diabetin dhe sklerozët multiple. Të më thonë shumë problema shumë dhe sore. Ma një kemë për 106.000 lekës të vjetra. Si është, si kemi mundësi, të më thonë, si pacient dializë, ta përbalojmë me një kemë që është 106.000 lekës vjetra, kur vëdëm një laqë, mua më kushton 80.000 lekë. Vëdëm një holuë zjaku. Kushton 80.000 lek, është i pari bërësus. Unë marë 27 ilaqe në total. Kam dializ... Si 27, gjdo muaj merë kaq? Po. Qëtua? 27 ilaqe në lukipe. Duke filluar nga diabeti, nga zema, nga... Në përthonë, edhe kepi që më shtakurduar është 106.000 lek.
tjetra. Jam përdi një fëmijë të vogël pesëvjeçar, mendusën që nuk shkon dot pun pasi duhet kujdeset. Si për fëmijën, ashtu edhe për mua, të më thonë. Jeni pamundur për punë? I pamundur, i pa aftë, unë nuk e si për shumëzoj, 50 metra. Po mi keni kërkuar në sqarim dhe ndihmë, nuk e di unë se çfarë. Po kam kërkuar sqarim, aq unë e kam përfituar jo. Në bashkisë. Na jo, aq është nuk është se ka ndonjë vlerë më të madhe, sikur... Po, të shi, shkoj kërkuar sqarim për punë i laqeve... Qa mosh e keni? Unë jam 35 vjeqë. Sa? 35. 35 vjeqë? Po. Qëtua? Që nuk e di, a ka mundësi të një ka gazetarë të uaj... Sa vite keni ju që përbalëni me këtë situatë? Unë kam të alizë, kam 6 muaj. 6 muaj? Problemë shëndetësore të tjela, diabetin kam bëj 20 vjetë. Zemën kam bëj 10 vjetë, kam vënd 2 unazë, apo 2 vjetër. Po pse, pse gjithë thonë mosh ka që të le, a? Po, i kam të shikurë në kemë. Nga adha babaj. Babaj më ka vdekur për 15 vjetësh, 14 vjetësh nga i gjitha probleme të më thonë. Ku banon ju, në cilin zonë të Tiranës? Tek afër jush, tek shkolla bashkuar. Tek rajoni numër 4. Në kuptova. Edhe një gjë. Një sekundë. Ose po më shkruan... Dhe gjo, bashkëshortja the nuk punon, në? Ja. Po bërë si a dilion, një pyetje këshu shumë, shumë e pa faqme, do më dhe. Si a dilion me aq lek, ndërkohë që shumica duhet shkoj për medikamente, si a bëni? Borgja. Borgja për momente, unë kam... Dhe gjo, më the për këto luës si ne gjakut, më po më shkruan një mjeke, që njëkosisht është edhe kushurira ime, dhurata, dhe më thotë që holuesi i gjakut merre duke zbatuar hallkat nga kujdesi parsor deri në QSUT me konfirmimin e diagnozës. Dhe unë pyes është me lek apo falas, më thot falas. Unë me informacionin që më zgjon nga mjekja e lagjës, më duket shumë se rasteve mjekje që them e pa aftë, do të thot mua më kaluan nga aspirina protect, që është ajo e lira fare në një holuet gjaku që do të apatyre në ditë që mua më shkon 20.000 lek java. E kuptoj. Një flet. Dhe gjo, më lënë një numër telefoni. Po nuk është vetëm holuet gjaku, që shumë... Po nese, me që se ato më përmëndë, si më të shtrejti dhe më prandaj përmëndë ato se... I bje që të përmëndë gjithë listën e ilaqeve. Dhe gjo, më lënë një numër të ndin të kontaktit. Numër e telefonit. Po tuaj. 068-29-64402. Kuptova. Falenderoj. Falenderoj. Qofshi mirë. Presim telefonatën e radhës. Mirëmëngjes, përshëndetje. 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 Ke filluar kështu tani, merë pas publicitetit, që të kesh kohë sa të duash. E, po, mora me njerë, po, mudhim shë të paraforë, që mudhim shumë të vere ato, që diskutoj, që ishe i smurë dhe, po, të gjojnë... Po, pra, shikot që ndonë dhe më thënë, 35 vjeqë është... Që, po, ku ka në duka shtetë, a ku s'ka shtetë. Më marë shkatë... Përveç kësaj. Përveç kësaj për këtë tunelit Logaraz, ati në Logaraz. Po, Zoti presidente, zoti kryeministë se bëra presidente, do të bëhet presidente tani. Po problemi është këtu që unë jam domethënë personi që jo këto tunelet ne vendajnë pasani, dhe në qamë e tharës ke bërë 13 tunele, ke bërë vetë. Tunele dhe qëfar tunele është tuaj? E qëfar tunele... është aji që kalon treni që... Po nuk shpuna trenit. Po mi mund, atë po them tani, si të bëjmë, ose them? Me qarë vegne, me qarë makina, dy promekës kështë i marë të duhet. Me qekis dhe drapër, apo jo? Po që shantë të themo, me sakrifica, edhe në gurë në qërorë. Tunelin që alë thanës, është 3 km. Nuk ishë masin të huaj.
Ne ishim atje, shokët e mi ka vdekur ja, pa eshte janë, që të gjatë të keshi e të tjerë, dhe nuk ka nevojt ta më shpalim që të në nërkomtare për tunelet. I stem kremi, i stem, sot ka kuadrë sa duesh përvesh tunelet, një bëm dhe u bënd tunelet të ushtris pa fund, o ka kuadrë Shqipëria, o s'ka asje vënd të botës, përse e përket specialisti për tunelet. Përsa e përket të emrit, hajsh para kohë, pra sve gjendjohet dhe para forësit. I prej thirje zotit kërëministe të shikojë rrugën e Frashit, njëse 7-20 km që nuk vjetë, nuk vjetë e Frashëllinë, shikojë rrugën Korçë për betë, që po të vesh pa hyrë kolojë, 12 km të shkojë këtë e Naluarasi, Orgoska, një zonë atë e shkurton 50% e një rrugë dytësore që kalojnë makinën në rastë lufte, edhe si ka zënë dorë, dhe më thëmë, duk 30 vjetë se zhvëndë dorë. Po ata njerëz votojnë për partinë socialiste e katë disa e. Po daj t'i lejë këto të barojnë rrugët njerëzit, edhe pasaj të bëjnë tender për tunelet e zonas. E shë para kohë, ato që ka filluar, t'i barojnë, ka i keshë sa për sotë, miro pa fështë jetë të mirat. Shumë valim nërit, mi që mbjullë e vetë sot të tritu kujtove. Bëj shaka. Presim telefonatën tjetër, mëgjes, për shëndetje. Alo, mirë mëgjesi. Mirini, jam një qytetar natjeri. Po. Kam punuar në uzinë mekanike Patos. Po. Dhe kam marrë atë gazetën Panorama për këto shtetat. Dhe nuk e kanë futur në listë uzinën mekanike. Një ke punuar në tunele me tre turne. Po. Një kemi qenë ndimësja më kryesore për naftën. Një kostisht, nafta ka qenë kategori parë, dërsa ne jemi kategori e dytë. Dhe nuk në kanë qërë në listën e përfitimit të ati komisioni. Mundësisht, ta pjusni atë sigurinë shëqërojë të Tiranës, a në takona, s'na takona për qafë syje. Mm, okay. Dhe po të shikosh, në vend se të jipte qeveria minjerave që punojnë si vëritë në tokë, u dha u shtarakve, u dha dhe kapterve në fillim. Mm-hmm. U dha naftës, edhe nafta është kategori e parë. Dhe kapteri po e krasoj me ne të uzinës, që ne jemi kategori e tytë, dhe ne nuk na jepi, jep kapteri. Ne kemi qenë bi 300 veta, 400 veta, brenda me tre turne, në lagështi, me tymrat që ndyrë dhe metali. Ja kuptoj, po s'është nevojë të na i thonë se ata i dinë, kështu që kur të ketë kategorizim, gjithsesi edhe ne do ta pyesim zotin Emini, dakor? Urdhro? Do ta pyesim, po të them. Dakor, po presim na herën e mata të marrë prapë. Okej, okay, faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mëngjes, përshëndetje. Alo, përshëndetje, mëngjes. Mëngjes. Nga Gjirokastra. Po, nga Dropulli thuaj. Nga. Ishte bukur kur thua Dropulli. Nga Dropulli, po. Ajo që do të vija shqetësim. S'kam qenë asnjëherë në Dropull. Është i bukur Dropulli, si do thuash ti? Në fakt janë Klodi, janë shumë fshatra, nuk bëhet as si rreth, më kupton? Ah, është po, e kuptoj. Po rruga nga qendra, nga Gjirokastra që është qendra, besoj si është. Është rruga nacionale, është rruga nacionale Gjirokastër, duke shkuar për pikën doganore të Kakavis. Jo, e di, po them që deri në për këto zona shkohet mirë, po them me makinë. Po, hyn. A kuptova? Çdo fshat është me, është shtruar me beton me kështu rruga. Por që jam mirë, në përgjithësi fshatrat i bëri që atyre Enver Hoxha dhe ishte një nga zonat që Enveri e donte shumë, siç kanë thënë të gjithë që ai donte edhe pse ishte minoriteti grek, ishte. E kuptoj. Edhe që drejtoi atëre shtetin i donte. Kurse ajo çka do të ndihej si shqetësim. Por çka ndodhur me ato shqetësimet që më the, po mirë, lëri këto. Po për telefonin ende se kanë kthyer, kanë komunikuar, po nuk ka të bëjë me telefonin. Nuk e. Nëse po të pyeta, unë nuk e di për çfarë do të flasësh sot, po të pyeta më qenë se telefonon. Kupton, por që nuk e kanë kthyer ende, fola edhe me policinë e zonës, më thanë kanë shuar në fier. Por gjithsesi, buroj të ta kthejnë sepse po e mbajnë, si thua,
Po, megjithatë unë nuk e vras mendjen. Përderisa jam i pasur, nuk e kuptova, po pra po. Po gjithsesi është mjeti jot dhe pse? Po. Kurse problemi që do të ngrija, më kam shkuar jo dije par dije, kam shkuar në një zonë Bodrisht quhet, janë dy fshatrat Bulerat Bodrisht, po në fshatin Bodrisht, pjesa rrugë edhe se ato një rrugë janë, një rrugës që shkon edhe për Bodrisht, ti devion rrugë për Bodrisht dhe për Bulerat. Po. Kam vërë që në kanalin, kanalet kulluse, por thua dhe kanalet vaditse më fakt, më fakt, kanalet vaditse, ishe një ujë si kur dilte nga burimi. Një ujë që ishe shumë shumë i pasën i vënd, si është fundi e ti ku ishte balta, ishe i turbot. Ne vuajnë për pikën e ujtë, të pim një ujtë anim behar, dhe këta vadisit. Nuk vjen nga liçenia. Kemi liçenin që është në një fshat në Peshpit. Po pse s'ka ujë atje? Zonë duhet të ketë ujë apo jo? Po e kanë marrë, mo, këtë e kanë marrë. Po pse në verë, domethënë në dimër nuk mungon apo ka më shumë burime apo ndaj? Po në dimër detyrimisht ka shira, fryt burimi, kurse në behar, duke qenë se është thatësir, detyrimisht nuk ka ujë burimi dhe këta marrin. E tani, sado që nuk ka, e marrin për të vaditur. Dhe si ja bëni? Po keni ndonjë alternativë ku mbushni ku? Po vjen me një orë, vjen një orë, dy orë dhe më pasaj. Mer. Edhe të një orë, dy orë tërheqin të tjerë me pompa. Po, po, po. Shumë keq. Edhe, ato, vjen vetëm sa për të mbushur një shishe, një shishe ato një litër e gjysmë. Shumë keq. Ato, edhe, ka vite, ka vite kjo situatë që përsëritet apo është krijuar së fundmi? Po është njëjtë gjë, Klodi, është njëjtë gjë për vite. Nuk e ndjen kush shqetësimin, sinqerisht kur kam vaj di atje pa dije, më fal. Po keni kërkuar shpjegim nga bashkia aty nga ujësjellësi, çfarë kanë thënë? Po e kam lidhur dhe një herë më përpara kur na vjen uji i turbull, na vjen uji i turbull në përçesma dhe jo sa më ta rregulloj, rregulloj ato ve më shpërdorin tani në ato. Vërtet ata duhet ndihmuar ata që kanë nisra, sepse vadisin nisrin. Dakor, po pse? Kan këto. Po pritani, po jo do të na lësh ne pa ujë të vadisin ata. Shumë drejt. Po mirë, do flas me gazetarin e Gjirokastrës që kemi aty. Që është çudi, le të shkoj, është rruga që shkon në thoj Bodrisht Bularat, si e njëjta rrugë që ai duhet ta di mirë. Bodrisht Bularat. Po, Bodrisht Bularat, është e njëjta rrugë. E kanë ansore në dy krahat e rrugës, si thoj që nga fillimi aty. Po besoj edhe se Gjirokastrita është, kështu që. Ai do ta di, jam i sigurt. Gjirokastrita është, nuk do kursehet për të gjetur rrugën. Ai, që ata, është çudi, sinqerisht, kam bërë çudi, kam thënë një shoferi që isha në makinë me të, i kam thënë çka ndodhi tash. Ka nevojë për pikën e ujit apo për pirtha? Ne pra vadisim nisrin e kështu. Unë do t'ja përcjell që tani madje problemin. Falenderoj shumë nëse s'ke diçka tjetër për të thënë. Jo, faleminderit ju, Fredi, ju përshëndet. Një gjë të mirë. Ju përshëndet. Faleminderit. Për telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo? Urdhroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesoj. Jam ajo zonja që ju mora edhe dje që do pyesit për librezat, të ja me dy librezat. Nuk më ka kthyer zotë Emini zonj. Ja ku e kam emër atë. Nuk më ktheu dje se si duket do jetë në disa punë që më ka thënë edhe ditë e kaluar, një sekondë. Mirësia jeni ju. Mirësia Ibrahim Lushka. Po. Kështu që do mbetet për ditën e hënë zonjë. Të kërkoj shumë diës, po nuk është në dorën time e gjitha. Të hënën patjetër do kesh një sjarim, dakor? Falenderoj, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po. Jori Karaj. Mirëmëngjes, zotri. Do të pyesë paguën sigurinë shoqërore për një vit. Po. Unë kam paguar për 6 muaj paguaj kamat vanesën. E pyesje minim i tekon kamat vanesë? Për cilën kur i keni paguar, në cilin periudhë? Nga i përgjithësisht për këtë vit. A e kuptoj, keni paguar 6 muaj, doni paguani 6 muaj të tjerë apo doni të dini a ka kamat vënesë apo jo? E, kamat vënesën e pagova tani për një vit, por pagova kamat vënesë. Tani ju doni të dini. Kjo është për Tekon është tekon kamat vënesë për në vitin? E kuptoj. Nga flisni ju? Nga Lushja. Okej. Okay. Mos është nesër, mos është pas nesër, të ka thonë nga marrë. Nesër nuk kemi emision, kështu që nga java tjetër do mbetet, dakord? Shëndet të fund të marrë. Edhe juve një fund javë të këndshme. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhoni, zotri. Po. Uleni zërin e televizorit, ju lutem u dëgjoni përmes telefonit. Po, Klodi. Po.
Jam nga Mjervita. Po, përshëndetje, zotëri. Kam kemi komuniku një këtë bashkë që para kopë kësajt që vëjsh, mosë, a? Po? Kullën të e kam një problem këmë të kohë të një nga Tirana. Për qëfarë? Në të mëllot të ashtu vjeqës 2009-ën, dhe ata kam kite gjithë i kënë marë ato pasurinë. Unë që kam basim nga ato sratë atje nga prej shtoke, teme, trullë, kërë të shpeje. Për ku bëhet fjallë, zotëri? Bëhet fjallë ke rruga Dorë Skuks, një fjallë në fakt një vitë, i të dërë. Komuna ka, të ishë, komuna ka, ka kaluar shumë... Bashkia një vitë, dhe ju keni, pas, keni pasur pronë aty? Kaj, a i vasa, që t'i vasa, bëllë të mërën të mashtru, sot t'i gali se t'i gali lesër, t'u zishë në komentarëti, jam me 500 halë që i të një dhati. E t'ke këmë allan qahim, pak shpagu. Ju keni pasur pronë dhe truat me dokumente? Pa, dhe dokumente të revu, të me gjitha, trove, doke, pem, ato marë se nishë. Kur ja, ka, ja, ka, kur ja u ka marë shteti pronën? Në 2009-ën. Në 2009-ën. Dhe gjatë gjithë kësaj kohë nuk është bërë asnjë lloj lëvizje për kompensim? Ah, një lloj lëvizje, vetëm të mashtru, të mbrojmë, të mashtru, bëll. Pa, ata 2009-ën pa të thana ka të njërzorë. A keni dokumente ju, zotri, për këtë? U i kam nesë, e më pa të thënë bjërë në mëjë logurisë, e kam shuë gjitha, e dhe të mashtru, për sa lek bëhet fjallë, nëse mund të adim, për sa lek bëhet fjallë? A të bëhet fjallë për 12 milion vjetra. E në kuptova. Po, a të thonë 4-5 milion, të ashtë dur me thanë të. Isa kërë sa kaloj, thonë. A kuptova, të kërë sa kaloj, pak së fakë, si për 12 milion, si të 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 atru, të të pëmë, si si ka marë fare. Mu shumë aman që ati më klodi, për azot të ati, si për azot të nuk shmena me këta ati. Më jep një numër, më jep një numër telefoni. 06-26 5-1 Po? 0-4-6 Nga mirë dita më the, o? Po, nga mirë dita. Ishë komuna fanë, bashkë e mirë ditë. Ska gjë. Që në 2009? Që marrojnë këmë shqipë punë, falimin e jasë. Ajo që të theme bindi është që do të ashojnë, pasë e për të regunuar. E që vathaj, bjeni nuk e një ma të qevi që vathaj që otë atë e këtër të rria rrugve. Nuk e gjë fare. Thjeshtë numëri juaj në duhet dhe t'ja bërë cilë gazetë. Mirë, fare mirë. Fakitoj, gjithë mirë. Presin telefonatën tjetër, mirë mëgjes. Kloti, mirë mëgjes, Kloti. Mirë mëgjes. Ti mojë në e në të ashi se më prentove, po bëhet viti nuk më ke bërë asë gjë, Kloti. Qëfar? Ashi jam shumë e sëmur, kam zve robat, nuk grijem për robave pare. Po deshe më ndimo. Nga flisni, u zonjë. Nuk me një nga zeri, të ashtim ka ikur dhe zeri, nga korqa e ditit, ka të sova ato dokumentat. Po, deshe të ndimosë. Qëpa problemi ke nga shëndetit, të? Nuk më grijem do të ashtim nga roba sare. Ju keni ikur në korqa, nuk keni më në Tiranë? Jo, në korqa mund të ashtim. Po, pse ikët në korqa? Ikëm në ashtim, ishtë në ati e blem këtu në korqa. Qëfar ka thëmë mjekët nga se ka ardhur kjo? I kam komplet kocka të mbaruara, Klodi, nuk ngrihem dot nga robat. Po si ja bën edhe kush ju shërben, kush? Ja, buri, 73 vjetë, dhe aju, vjen vërdal dhe aju së murës, tja, të dy veta jemi. Ju fëmi kishit zonjë se nuk... Fëmi keni ju se nuk e mbaj mund bisetën që kemi përba? Jo, unë të thashë. Aja, po nuk e mbaj mund. Në, nuk e din se kam të shënimet e mija sipër, por më i pak numrin e telefonit. Për siguri. Më i pak numrin e telefonit për siguri, e di që kam të shënimet e mija lart, po ku i di? 069. Po. 65. 20. 715. 69 60. 65 20 715. Faleminderit zot, shkuara. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Shlarguar. Vetëm pak momente, sa bo dy linjat e telefonit jenë të hapura, në numra që i keni në ekran, po ashtu mund të shkruani edhe në Facebook, ora juaj, por në Instagramin tim edhe ndër të tjera mund të shkruani, në profilin tim, Klodi Karaj. Telefonata për shëndetje. Një mëgjesi, Klodi. Një mëgjesoj. Jam në një zërin nga një zërë, kam telefonohet dje për papërimin e energjisë elektrike të vitit 2011,
Po. Më kanë ardhur mua qeshor 1.030.000 lek, mua 10 1.000.000 gjys e 2011. Mhm. Kam shkuar në te kujdesi ndaj klientit dhe më kanë thënë nuk japim asnjë përgjigje. Si asnjë përgjigje? Karolina, mirë. Dalim me telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Po. Faleminderit një herë për që ashtu ju mora në telefon, ju ka marrë 4 herë të që në natë 4 herë më prej linja. Pse, për çfarë problemi zonë, nga flisni ju? Kam një urdhër ekzekutimi për të finat e këbashkia dhe nuk më jë pranojnë gjukundish. Bashkia më thonë që shko të financa. Financa thonë shko të bashkia për ashtu asve se dhja një 9-7-5-qare. Jetoj vetëm, të lutëm më ndimo. E kam përse më kanë marrë shtëpitë, i kam përse që në 58-ën, i ka dalë pronari i ka marrë, tani më më kanë dhënë për lekët, jetëm me këthej lekët bashkia. Po ti kam dhënë lekët? Jo, nuk më qasin gjukundi, finansa e thosh këtë e bashkia. Lër një numër telefoni të regjia, zoj, mos e mbyll telefoni. Nga telefonot ju dhe një? Këtu në Tiranë të keqen e na, të lutem. A të keqen e na. Se jam e dhe smurë edhe nuk po ashtu do të. Lër një numër telefoni të regjia? Po. Mos e mbyll telefoni, marim një kontakt dhe këthemi me telefonatën tjetër, mi mëgjes, për shëndetje. Klodi. Po. Klodi, mi mëgjes. O, të falin, zoti, që jujtë ka pa kloni? E, po ja. Dë gjotë, ka marë javë në parë nga në 13 shtunë, si sot java. Më thuaj, që fa problemi? Jam një pensionist në Kosova. Si e ke emri? Ma ke marë emri. Si e ke pra? Idris Salim Ilani. Idris? Salim Ilani. Që fa problemi ke, Idris? Unë ka marë dhe pensionin e... Se të shashtu jo, unë kam vajtë në berate, nuk më kam asë qërinë për mëritin e personë, kam qikët ullë, nuk më tako në aqë, që më atë me dhimi tim. E ta kam dhëmë? Po patë e mundësi më dhimoa të e kreminjë, o të kikë? Ta kam dhëmë përgjigje, nuk pësë më ke ndjekur, di këtë thua që të ndjekë? Ua, pëse më të dhëmë përgjigje më dhimë? Si sa kam kujtë, këllë unë pa përgjigje në radhë t Dëgjoj, ju kategoria juaj të bëni kryeministër, jeni shumë, kështu që juve do ju respektoj. Bëj shaka. Atëherë thot për zotin Idris, thot zot Jemini. Po? Domethënë, ai ka konstatuar me aq sa ka parë, se nuk është se ka ezaurur gjithë pjesën, po thot që llogaritjet e pensionit sipas tij janë bërë të sakta, por gjithsesi nëse zot Idris më thot ka ndonjë pretendim të caktuar mbi të, kjo zgjidhet vetëm duke bërë një kërkesë zyrtare, më kupton? Dhe kërkesa zyrtare është kjo, që ti merë një lehë dhe një stilo laps, mund të bësh edhe në shtëpi pa problem, dhe shkruan unë emrin tëndë babaj dhe mbi emrin, kërkesa thjesht që deklaroj se, ose jam i pak naqur me masën e financiarët pensionit mujor, dhe kërkoj që të rishikohet pagesa e pensionit. Dhe këtë e qonë të posta. Posta e qonë të kisë shëja në Tiranë. Dhe njëta procedurë dhjem përgjigja pasaj, por dikut e dy javë. Më kupton? Po. Unë falem dhe e në prodhjo. Do më thonë, mos e neglizho, bëje se ku i dihet. Nuk të falem dhe e në prodhjo, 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 nuk të falem dhe e në prodhjo. Shumë falem dhe e në prodhjo, nuk të kushton asgjë kjo, dhe vetëm të adresa pasaj e Zarfi, do shkrua që drejtoria e përgjishme sigurime e shoqërore të Tiranë. Më kupton? Drejtoria e përgjithshme e sigurimeve shoqërore të Tiranë. Sigurime shoqërore të Tiranë. Po, shkruaje, merr një silo laps dhe shkruaje që mos të humb. Të falenderoj te për rrofsh. Gjithmirat dhe do më jap. Gjithmirat dhe juve, suksese në punë. Dhe do më qerasësh me një kafe pastaj po të rrit pensioni. Bëj shaka. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Me mua më dëgjon. E mbylli, sa thash për kafe e mbylli. Po jo. Se kam me ty, e ke isha me atjetrin, urdhëro, përshëndetje. Të flasë unë. Po pa tjetër, nga telefonoj. Unë jam nga Vlora. Po. Dhe kam punuar në uzinën e Pasha Limanit në Vlorë. Atje kam punuar në nëndecë dhe nuk kam marrë vështirësinë. Po ju takon që ta merdja, po jo? Po më takon se shokjet edhe shokët e mje kanë marrë. Qa vështisi? Mua më takon, mirë, po nuk më japin. Pse nuk jau japin? Po nuk më japin se
Vajti kohë që unë u shkëputa në 91-in, edhe i vajta asaj sekretarës atje dhe nuk më la. Si e keni emrin ju që të pyesim? Nikola Gjyseni. Po babaj Nikola? Hekuran Gjyseni. Nikola Hekuran Gjyseni. Po. Të pyesim dhe ditën e hënë, pastaj do kemi një sqarim edhe për ju, Nikola, dakor? Si? Ndir, të pyesim, them edhe nga dita e hënë do kemi një përgjigje. Po. Shumë faleminderit. Publicitetin kthehemi pas pak në pjesën e tretë të emisionit. Shkojmë telefonat tjetër. Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotë Klodi. Urdhro, Nikolaq B. Zotë Klodi. Po. Ka mashtruesat të rritë sa shpejt që prekin të bëjo. Kush? Mashtruesat. Pse? Qa bëjnë? Po prekin se të marrin telefon dra. Po pse po e thëmë? Mashtruesat, pse se unë në vitën 2012 ka marrë një ekspert për të marrë një verifikim të pranës që ka qenë dhe përfaqësues i rrethit kur është ndarë pasos të njëshin, në ligjë 751. A i më mori 100 euro dhe më shkandosi pranë nga 101.25, se është me janë në fraksion, në 101 fraksion 24. Po. Dhe më mërë dhe në telefon, më pas, për sot nuk dhe të rabet zëmër dhe beja, se ajo për përqeshe të relievit, lëvis, qështë lëvis ka pranë amore? Ka një komision, kjo është ajo që këta, dhe kur unë më tjene proces i sormi gjykatën administrative të Vlorës, eksperti Akon Jakupi ka vajzu këtu në fjerë në datën 19 nëntor të 2018-ës dhe ka marrë gjithë dokumentet e falsifikuara dhe i ka futur të atë ekspertimin. Dhe më ka marrë mua 480.000 lekë me urdhër të gjyqtarit BSJ dhe më ka çuar në të banka se të cila bankë ti mbyll, këtu do ti mbyllë dhe folë dhe në banketën. Sa do mbyllën sa lekë kënë e mëndim. Akon Jakupi është ekspert mjedisi dhe ka marrë certifikatin të lefte koka. Ore Nikolaj, si ka mundësi kaq probleme në një zonë kaq të vogël, mos? Asnjëherë nuk e kam. Jo, e kshilla probleme është pushteti që duhet të bëj verifikimin. Dhe ta kam thënë, problemi është ai 4 milionë si i drejtimit. Ka një gjë. Në dijenin time ose të paktën me aq informacion sa kam, puna ka thënë ti Marinza, familjet atje nuk është se kanë ndonjë mirë qenë një kush e di se çfarë, apo jo, është e vërtetë kjo apo është konstatimi i gabuar? Çka kanë? Nuk kanë mirë qenë një kush e di se çfarë, domethënë për zonën dhe për atë që ofron. Për buk. Atëherë, si ka mundësi që në poshtë këmbëve tuaja lundron nafta dhe ju vuani për buk, po thoni? Unë këtë sa rritë kuptoj dot. Po, vuani vuani në këtë pislaqen. Po shiko, do të tregoj po jo të gjithë gjysmën. Vdik njëri këtu në Greqi. Kur thua gjysmën ti. Dhe jo, vdik njëri në Greqi. U varrosin datën 3 janar, në 5 janar, u paisi me aktin e marrë stokës përsi. Për tokën, jenë mërruan totalisht. Sa e morën vesh që vdic, jenë mërruan tokën. Dhe pa isë në akte e marë stokës përësi. Me gjithate. Qudira. Me gjithate, unë zdo gje e kam me dokumenta. Kjo akte e marë stokës përësi, a kjo akte e statim, i akon një spukë, i aspukë me më vlorës, në fërës të gjitarit, është berë në fjerë, e ka berë, pëse mua me rezulton një hakë, e marë të gëzim, Azizaj, në fjerë, ekspert, e shumë i specializuar, me rezulton në këta hakë ekspertim. Si ka mundësi, dhe si pas mesajit që unë kam, në 19 në ndorë, akon e unë këmë ka vajtët e zëve pëpeja, dhe si shduket, Zotës Abri Karavani ka qëtuar të gëzim Azizi dhe rezulton dhe njëta hartë. E falsifikuar. Pandaj, unë nuk të përpona një herë që arë që të me përgjit për një një foktar dhe të kërkoj. Ale jo e një ekspert i mjedisit të bëjnë akt ekspertim në tokë arë. A i është ekspert mjedisit. Po, po, s'ka lidhje me... Lejohet? Se dhe të qënë dhe spaku, e dhe dy gjyqtarën të dhe se, dhe qënë dhe spaku,
shesha da bëj spaku, nuk e di. Për vezet dhe se dhe spaku. Se kë, kjo është një hartë, një foto e marë me avion në lartë. Dhe thanë që nuk është bërë zënimi. A zënimi kam baruar në 20 tetor të 1999. Kë ka bërë një ekspert e shumë, shumë specializuar. Ja, kuptova. Dhe thotë që ta ka bërë së të përbeja. Se ajo për qashën të rrjevit, lëvis. Jo, Allah, jo, duke së strona. Ate ku ka dhënë komisioni. Po me gjithë ate, unë dhe që di, pse ka gjithar nuk të resin i shkretarën e komisionit ndër e stos. Se kush është rrështë ta. Ja, kuptova. Se nuk përnojnë dhe nuk të lënë të qasësh. Qartë, qartë. Të kuptonë? Po, po, po. Jo, me ndonë një se lejohet një akt, një ekspert i mjedisit të bëjnë akt ekspertimin me to kazarë. Unë e di jo. Jo, po, dhe unë kështë dhe unë, shumë të në jo, po. Po, duhet të të muar, po pra. Të dojtova të tyja. E kuptova. Edhe unë e di jo. Po. Mu më rezulton që kjo harta e falsifikuar se i ka në 100 euro më zima zizit unë për tokën, për të abhe një plan rilëvimi. E kuptova. Dhe e li puna më zhëndosi. Nga parcela 181-25, në parcelin 181-24. Dhe më thatë nuk të kam zhëndosë rrugët, të kam zhëndosë zemër vëpaja. Qartë. Unë kam dokumentin në datën 10-10-2012. E kupton? Qartë. A i dhe kërcëron sot 2 shpi, për në 2 shpi e i redvin. Kuptova. Oke. Falim deri, Nikolaj. Presim telefonatën tjetër, më gjesë për shëndetje. Për shëndetje, zëndetje. Shëndetje, zonjë. Si e një mirë. Mirë. Unë jam në nusa e të rrushit e i qimej. Po? Që të dhash dje që është me dy emra, dhe i Qamil Qepela dhe rrushit po, e i qimej. Po, e dje, kam përcjell të zotë Emini, zojmë, nuk më ka kryrë në tje. Gafjeri, më falë. Hë? Gafjeri. Po, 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 e dje, kam përcjell të zotë Emini. Po. Edhe ditën në hënë, me gjasë, sepse dje nuk ishte disponushën, për shkak të punëve të beta. Mirë, falimderit. Dhe dje, përcjell, pa merak, falimderit. Edhe juve falimderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Urdhroni. Në Aurora flas. Mhm. Kemi ne të punonurët e transportit publik. Po, çdo bëni. Po, të bëjmë marrë telefon na gjithë, na i ndaj mendimi ju ndaj. Po, atë në 4 muaj me ka 100 lekë neve edhe për kafe nuk dalin ato, jo për të ushqyer. Po ato është më mirë mos i kishit marrë, se a, bravo, ato e mi të pasaj që i fare, dini, që s'na e për një një borgjë dhe... Që është jashtë që qëfar do bëta një, qëfar keni, qëfar vendimi keni marrë, nuk e di, jeni të unifikuar, do dilni ditë në hënë, qëfar do bëtë? Jo, jo, akoma, akoma, e kanë shtyrë, akoma. Jo, në më thënë, kush e ka shtyrë, ndoshta përfajsuësit e kompanive? Po, në shi... Krivneve në shi, që e rria ata... Po jo, domethënë ishte për të hapur. Çaletojmë në po jo, nga Ministria e Shëndetësisë është ushtyr deri ditën e hënë, ëh? Jo, jo, e ka shtyrë një javë akoma. Po kur ushtyr, po jo, më nuk është shtyr. Nuk është shtyr, pra, ishte për datën 15. E po e shtyrë, është shtyrë një javë. Kur e dëgjove? Në dije që në karrulli në shtëpi. Po jo, mos është nga ana e këtyre, nga ana e përfaqësuesve të kompanive ku ju punoni. Po jo nga Ministria e Shëndetësisë, nuk ka një urdhër të dytë. Por këtë gjithsesi është që si ka kjo domethënë, si ka që se vati si gjatë shumë edhe është hapi një jashtë një borxh dhe si ke vajtur aty. Po po. Ju punoni aty në qytet apo ndër qytetës? Në qytet, në qytet, në qytet. 4 muaj. Ne kemi çfarë pesë ani që tani do varet pikërisht nëse nuk do ketë një urdhër të dytë nga Ministria e Shëndetësisë, që deri tani nuk ka, ndoshta do hapeni ditën e hënë. Jo, të jo, na ka ardhur urdhri për të hënë, jo. Po pra, po atëherë është, meqense ju ka ardhur urdhri, do të thotë që këtë e ka. Ajo flitet për në korrik tani, po nuk e dim. Jo pra, do më thonë, urdhri ju ndoshta ju ka ardhur, por është ndoshta është vendimi i shoqatës transportit, po jo i Ministrisë së Shëndetësisë. Ministria e Shëndetësisë ende nuk ka dalë. Mira, jo, me marveshe me qeveri mund t'i bëjnë ato, se po jo, pra sepse ka një reagim, ju e dini nga në e shoqatave të transportit, qytetas dhe ndërqytetas, që kërkojnë plotësimin e disa kushteve dhe në munges të tyre, nëse nuk ka reagim, ata do të bojkotojnë daljen e mjetëve në rrugë. Për transport. Të gjitha pjesën e Napullë, edhe marrin edhe një rrugë, po neve në Shqipëri vërtalë. Po pra po. Kemi kutër shtetemi në Shqipëri,
Jeni pak zonjën e jurë të mandejna. Ne kemi qënë gjdo ditë, kemi përcjel zërin tuaj në protesta, që kemë... të bëjmë më shumë se kaqë. Pasë të ashtë, në shikojnë në pa tjetër, si jo. E ka që i bëllarë në të muaj, është tu... U shëtë gjo njërë, jo më dhe të... Po, pra, po. Besoj që është ditë është do regulohet, kështu që... Kur duruam kaqë. Shëtë regulohet, arë. Faleminderit, ditë të mbarë. Presin telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje. Si jeni nga Durrësi u flasin? Po. Si doni se po shqipojmë këto të Venecijës, po sa ka lepe Floridë dhe i lirë Floridë i Venecijës? A ke ndonjë problem me këto të qështje politikës? Pse se qonin spak i lirë me të në kotë? Këto, e dyta. Doni 120 deputetë, sa na krim në takë. Kime telefonat tjetër, tani se kupton do më thonë, kur bëjmë këto lojra që dalim, flasim, dhe bëjmë kompetentin për gjithçka, unë nuk e dua fare këtë pjesë. Nëse keni ndonjë problem, mirë, nëse keni politik, mua nuk më keni për këto biseda. Kështu që po patëm ndonjë problem personal, do mundohem edhe unë personalisht t'jau zgjidh ose t'ju jap ndonjë rrugë zgjidhje me aq mundësi dhe kompetenca sa kemi ne. Për çështje politike, pastaj keni edicionet e lajmeve në Ora News nga ora 9 deri 11 darkës dhe aty shikoni. Presim telefonat, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Urdhëroni. Unë të kam marrë një dy herë. Nga flisni ju? Nga bashkia e Malikit, fshati Strelcë. O, je ti që po, dashuron mjedisin. Po, unë kam gritur problemet e mjedisit. A. Dhe fakte të pa imaginushme. Mos ka rëndin koment këtë herë. Eh? Po, ju të gjoj. Edhe ujrat, edhe pyjet, dhe është problemi sepse vazhdon të mërësisht të pëhet një shkretir nga vendi mi mrekullueshëm, është për të çuditur ky vend. Më dëgjona? Do të dëgjoja. Unë i kam ngritur problemet, të kam thënë, thashë edhe radhën e parë. I kam dëgjuar me shumë vëmendje, ja? I kam bërë edhe ambasadës amerikane kur ka qenë alvizu. Oho, shumë larë. Nga që i kam bërë letrë ambasadës amerikane për të ndimuar kur ka qenë alvizu. Po, shumë largë. Po, kur ishte Gjuveli. Po, shumë largë, po them. Dare, nuk është problemi. Kontrollit shtetit. Po ke marrë në një reagim, thëmë, për këto që ke kërkuar ndihmë? Kam marrë, kam bërë takim me të tërë kuadrot e kontrollit shtetit. Me këmë, për shumë? Ishte e pa mundur. Aha. Ta shi, problemi ishtë këtu. Unë jam 75 vjetë. Po. Jetoj vetëm në Strelës. Se vetëm? Fatë mirësisht, jam i pamartuar dhe nuk kam fëmijë. Më falë. Fatë mirësisht tu, apo fatë kejsisht? Fatë mirësisht. Po pse fatë mirësisht? Po fatë mirësisht se të mos më malkonin fëmija që nuk i ke dalë zotë këti vënd i kaj të mrekullusme në ke lënë në shkretirë. Po kjo të ka bërë që mos martohesh? Po, pra ta, se që më të dhjetë njën janë futur edhe brënda për demin. Po mi, pasaj përse i ngre këto shqecimet kur je i pa zoti? Jo të ashtë ti, jo i pa zoti. Po ti ashtu më thejë, nuk e thashu. Unë jam prap i zoti, jam 75 vjetë. Po nuk e thashu unë atë zoti, unë thash fjallin që përdorët ju, apo jo? Dalë të ashtë, po, juve. Ta ashtë mirë, po problemi është prap, sepse fatë mirësisht, thashtë kam fëtëmi, po edhe fatë kejqësisht, kam një prembesa shumë, edhe më duan aj shumë, nuk më lenë të ashtu. Ta ashtë si ka mundësi, të mos bëj edhe për pjekjen e fundit unë në këtë kohë. Po si do të bësh, e ke materializuar në një këshusi? Po, kam materializuar e në qëfar akoma nuk, që të them? Po qëfar të duhet, Ani? E? Qëfar të duhet për ta përmbyllur? Ja qëfar më duhet, po. Unë kërkoj nga juve të pak të në ta publikoj këtë vënd të kaj të mrekulus. Unë kam publikuar, po... Më mori një pi një tronë. Se kuptoj unë këtë, ta publikoj këtë vënd ka shmë regullushëm. Vëndi nuk është një objekt që mund të afutësh pare një objektivi dhe publikoje. Si, ma thuaj më qartë. Më qartë këshu. Vazdojnë, prerjet, ujë, fshatë që ka qenë 180 shpinë në kone Turqisë. Fshatë që ka qenë 330
340 shtëpi. Po mirë, njerëzit ikin, lëvizin në të gjithë botën për të gjetur. Po janë akoma 100 shtëpi. Për të gjetur mundësi më të mira jetese, ëh, kjo është. Po, nuk po them pse ikin unë. Po. Tash i ky fshat ju mor ujë, kanë dhënë 300 hektar tokë pa ujë. Për një central dhe centrali nuk punon, o zotëri. No, okay. E kupton ti? Tash i po pati mundësi, televizioni juaj, se i shikoj unë, kam shikuar televizionin të gjitha sikur se posu për keq nuk vet mirë, Klodi, më kupton apo jo? Tash i ka vajtur keq. Okay. Vetëm me televizionin tuaj mund të abejtë... E kuptova. E kupton ti? Jemi të hapur për çdo lloj bashkëpunimi, kështu që dhe për... Tash i për bashkëpunimin, po... Okay. Pa tjetër. Si mund të bëjmë, unë them të vi një gazetar që ta publikoj, ta shojnë. Pa tjetër, që do vidhe një gazetar. Se kam berë unë, e kupton të ashti ti. E kam berë unë, ka ardhur të pëqenu i këtu e i kam berë e fiksi, e kam marre. Okej. Okay. Ta shi, e mërë si e keni? Mund t'ja vi një vullë njëve që ta... Si e keni e mërë një? Unë e kam Rejs Petriti, po numër telefonis më more. Ma e brumë e telefonin. Ma e brumërin pra, vetëm shpet se jemi vonë. Dëgjoje. Mm. 069. Mm. Dëgjon. Shpejt, të lutem. 069. E mora një herë këtë. 29. Mhm. Pak shpejt, të lutem. 87. Po. 66. I shkrojte. Jepi 66. 667. 667. Faleminderit, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Jam një pensioniste nga Patosi, po ju flas. Oh. Kam punuar 40 vjet në uzinën mekanike. Tash të na falni se ju themi juve, po mund të na jepni një drejtim ku mund të drejtohemi, sepse jeni bërë tamam dritarja e zgjimit ton. Faleminderit, zonjë. Nga flisni ju edhe një herë? Nga Patosi, duke dëgjuar, do me thënë, të dhenat apo të marat aty në televizionin tuaj, po na hapni vërtet sytë. Shumë faleminderit. Po, si është edhe njërë problemi juaj? Po, jam pensioniste, thash kam punuar 20 vjetë në uzinën mekanike. Uzina mekanike e ka titullin dhe shkrojtur me shkronja të mdhaja sa një derë, umë në Patos. Do me thënë, uzina mekanike e naftës Patos. Tani, na kanë dhjerë jashtë kategorisë për marrjen e statusit dacian. Ju lutem, mund të më jepni ndonjë drejtim, ndonjë mendim, sepse nuk dim se ku të përplasem. Uzina mekanike? Jam... Po, uzina mekanike e naftës Patos. Kam punuar tornitore 40 vjet, domethënë më kanë dalë syt nga ashklat e tornos. Edhe na kanë dhier jashtë asaj, siç na thonë që nuk përfitoni statusin. Ju lutem, nuk e di, në përmjet jush, do më thëmë, kemi arritur deri këtu që po marim vesht e qarë po betë. Po i shkruaj zotin e mini, nuk e di nëse do më përgjigje sot, po në të kundër pasaj ditë në hëna keni pa tjetër përgjigje, dhe akor, zoj? Shumë falenin, shumë falenin deri. Në fundjavë të këndshme kaloni, presim telefonatën tjetër, për shëndetje. Alo? Alo? Ju lutem, ule një zërin televizorit. Alo? Ule një zërin televizorit, zonjë, lutem. Mirëmëngjes. Alo. Urdhroni. Nga Durrësi po flas. Po. Kam bërë një kërkesë, burri ka fol para disa dite, jam najle e Per Mustafaj. Po. Për një pension që nuk jam e kënaqur nga llogaritet e pensionit, dhe më keni thënë të t'ju kthejmë një përgjigje. Më duket se kemi. Edhe njërë emrin? Najle Sefer Mustafaj. Një sekund. Najle Sefer Mustafaj. Po, të endën më ka marrë? Po. Një sekund. Keni 21 vite edukatore, 12 vite në kooperativ? Po. Dhe ju kanë logaritur, jo, nuk më ka këthyrë, të hënën, zonjë, pa tjetër. Okej. Okay. Nuk do të harroj. Faleminderit, Klodi. Faleminderit juve, zonj. Fundjavë të bukur. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Do të mirëmëngjes. Mirëmëngjes.
U kemi marrë para të ditës. Nga flisi ju? Nga Tepelena. Po. Për punë në pensionit babajt. Po. Babajt ka rreth 35, jo rreth, ka 35 vite punë. Në këto 23 vite i ka në të më të. Emri, babajt? Sheme, Tullo, emri babajt, jemi Halili. Dhe si është kjo, se di pse nuk e kam unë rastin. E mbaj mend që ke telefonuar, po se di pse s'kam komunikuar me zotin Emini për këtë. Ndoshta kam harruar, unë kërkoj ndjesë. Ma thuaj edhe një problemi, të lutem? Në fillim para 10 vjetësh, 10 vjetësh, që ka papa i pension, pensioni që ka kapë papa i që kanë 95.000 vjetëra. Po, dhe tani me këtu në arritjet indeksimet sa kanë shkuar? Dhe në total, bashkë me këtë kompleksin energjie, kompleksin buke, në shkollin 11.000, se 112.000 lekë. Po, dhe tani cili është, cila është pyetja juaj? Dhe babaj të mendoj se që të marit pak më tepër. Ku ka punuar babaj? Aktorit më të. Sa vite? 23 vite ka punuar në së më të. Ka kërkuar sjerim gjatë kësaj kohet e sigurime shoqërore në Tepelen, apo jo? Po, e si pas që të si funksionat të funksione, nuk e si pas që të si shumë për një gjithë. Ma thuj dhe një emrin, Sheme? Sheme, Sulo Halili. Sulo Halili, e? Sulo, me së. Sulo Halili, me ha. Po pra, Halili. Si mui dhe Halili. Po e përcjet zotit e mini dhe të shojmë nga dita e hënë pasaj për sjarin dhe përgjigje, d'akord? Shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje zotërin, nga flisni ju? Unë flas këtu nga Tirana. Po. Jam një kam kompanjë 2 muaj që kam dalë në pension si mosh. Edhe jam ndërfarë dhe marrëdhënë punës në konform ligjit. Mirë, po nuk kam pasur gjithë dokumentacionin dhe nuk po e dorëzoj dot, nuk kam se ku ta dorëzoj erdhi vëllai dashur. Për çfarë? Te Albania, te AE Albania. Për çfarë dokumentesh? Dokumenta e pensioni pra. Po të sigurime çoj, pse s'ke kujdesur? Po jo, po jam mbyllur, nuk pranonoj, thon futu te Albania tek linja te Albania. Jo, çoj me post atëherë, jo i Albania. Po si pranojnë me post? Me post, po apo si nuk i pranojnë me post? Nuk i pranojnë, po jo, pranoj po do pranoj u dëgjoj. Po ju nuk keni shkuar, po te Albania nuk ke si çon dokumente, se ke edhe dokumente fizike, më kupton? Te Albania nuk çojnë fizikisht dokumentet. Me post, zotëri. Mirë, ju falenderoj një herë. Po jo, kjo që është me post është 100% e sigurt. Nëse të sigurime nuk t'i pranojnë, qoj me post. Është që prej fillimit pandemisë dhe masave shtrënguës e kundër për hapjes së mundjes. Këtu jam këtu, më falë, se më sa konë. Ska gjë jo, po ti do marrë sjarim, kështu që s'është problem ko. Të të gjithë, ku të duash ti, në të gjithë Shqipërinë, edhe në Sarandë, për shembull, apo në Tropojë. Jo, jo, po, dëgjoj pra dëgjoj, po, them dhe në Sarandë, them se mund të ketë edhe njerëz të cilët për arsye të shumta apo të ndryshme, jetojnë për shembull në Durrës, por në pamundësi për të lëvizur aty sepse ka shëmbur shtëpinë tërmeti, po themi, jetojnë në Elbasan. Dhe nuk shkojnë dot Durrës, mund ta bëjnë edhe këtë procedurë. Prandaj e përmenda Sarandë dhe edhe Tropojë për ta thjeshtëzuar. Pra në çdo post më të afërtën aty që keni në. Po ju mora edhe për këtë tjetër, në Albania se unë e kam pasur linjën më përpara, e kam pasur përpara para një vite gjysmë. Po dëgjoj, i Albania. E Albania po më ka humbur ai pasuar dhe nuk po hapem dot me dashin. Atëherë shikoj çfarë do bësh. Atyre u kam kërkuar atyre po, që të më hapin linjën, po bëj 10 ditë që bëj u shkruaj. Po ishte atje për të hapur linjën, po nuk më shapur. Prandaj u mora edhe juve. Ku i ke shkruar këtyre të Albania? Te e Albania te për pensionet, atje ku i kam shkruar. Jo, jo, për ndim që ke harruar pasuardin pra. Po aty janë futur pra te Albania tek linja e pensioneve që futur atje. Jo, jo, dëgjoj, nëse ke humbur pasuardin, tek faqja e Albania kur futesh ke një opsion tjetër? Ke një tokë fjalësh që thot kërkon ndihmë ose kërkon suport, diçka e tillë. Po atje kemi bërë, atje kemi kërkuar atje. Po 10 ditë shumë duhet të ketë ardhur përgjigje, se un pata një rastimin në familje dhe më erdhi shumë shpejt përgjigja e pasuardit të ri. Mirë, më ju falenderoj. Ose kontrolloni sot prapë. Kontrolloni emailin, po jo, s'është nevojë, mjafton ta bëni një herë. Keni lënë. Emaili nuk ka ardhur gjë, nuk ka ardhur gjë te emaili. Atëherë, shikoj se edhe te emaili ka një kleçk. Po? Kur hap emailin, atë po? Zarfin e emailit, po? Ke një opcion që ke një fjalë që shkruan spam. Spam, po. Spam.
Edhe mund të vinë edhe aty, jo, te jo në inbox, siç vi mesazhe normal. Po, jo. Por mund vi edhe te spami. Te spami, po. Kështu që hapi tani pasi të mbyllësh telefonin me mua dhe mund ta kesh te spami. Po, ju falenderoj pas. Faleminderit edhe ju. Ju falenderoj. Shumë faleminderit. Ndërsa për këtë shko te posta që sot dhe dorëzoj dokumentat. Po, ju falenderoj. Shumë faleminderit edhe juve. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Zërdida, Lek Biba i Trëkuj. Po, zotri. Një përgjaj e u juroj për emisionin. Shumë falenderit. Laj i mlus dida, pera i Trëkuj, po arpa të gjithë nga Gresia. Po? Edhe e kam gjëbit një e 200 euro. Mm. Pse? Kishte kaluar ditët? Se kishte kaluar afati pashapurtes, edhe e kam gjëbit. Po, dhe ta një deshja t'ju të rëzoj edhe si mund të manevroj edhe e ka paguar gjobën apo nuk e ka paguar? E ka paguar gjobën apo nuk e ka paguar? E ka paguar s'ki shte qatë dankin. A, tere, nëse ka paguar gjobën po? Po se di si mund t'ja u drëgoj unë një link që t'aplikoni për rimbursim për legve, sepse shtonë që ku? Për të gjithë emigrantët dhe cilët kanë marë gjobë dhe kjo gjob vërtetohet që ka ardhur si pasoj e mungesës së lëvizjes nga koronavirusi. Emigrantët që kanë paguar gjobën do të rimbursohen me lek nga shteti. Më kupton? Edhe nuk kam valë mirë dhe nuk e kuptova një asfaren. Shteti do t'ja prap lekët e gjobës. Ku aplikuhet? Atëherë. Vetëm një sekundë. Nuk e di nëse i përdorni këto rrjete sociale apo jo? Ja. Ose ti apo ndonjëherë? Me kë jetoni ju në shtëpi? Pardon? Me kë jetoni në shtëpi, them? Unë jetoj me gruan edhe me fëmijë, po ajo është vajzë. E kuptoj, po fëmia çfarë moshe ka? Fëmia, mia, të vogël jam. Po mirë, si mund t'ja u dërgojnë atë që aplikohet? Ora? Si mund t'ja u dërgojnë atë që aplikohet? Qas është një herë pasaj si, nuk po... Si? Ta mundëm t'a marrën në një... Po si pra? Se i lasa, a ka mundësi? Si edhe një herë? Ta marrën një lasë dhe një litrë, a ka mundësi në në apo jo? Po ja sa ta gjej dhe unë se s'po e gjej, po merë e njerë që të... Po, po. Dëgjoj, mos e mbyll telefonin, se do kaloj unë të regjia për të sqaruar. Shkojmë publicitet e rikthehemi pas pak. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, zonjë. Të mora dhe para për linja, për këtë fatërimin e dritave të vitit. Presim telefonatën tjetër, të lutem, zonjë. E di problemin, e kemi për cilë qëtësimin, po dyherë nuk lejohet në telefon. Presim telefonatë, mirëmëngjes. Alo? Ule zërin televizorit, lutem. Me mëngjezi, me mua keni zëtni. Po, zonjë, se ju e keni zërin e lartë të televizorit. Jo, unë se kam heqë, po, si e lidhën me tjetër kënë, me gjitha te formënërit... Po, shiko mos e një atë zonjëm që po fletë anish, dëgjojni pak. Ja, s'kam lidhje me te. Jeni e sigur që nuk e njini? Unë jam bileve që t'kam marë para 3 ditë, në rastet kujtojtë për i me që jam... Po, pa, apo dëgjoni dhe një person tjetër në televizor, apo jo? Po, jo, një vetë personi jam, kërkoj falje. Kërkoj falje. E shikoni pra që e njini dhe si jam me tjetër njëri. Kërkoj, jam aja gruja nga Shkodra që kam për punë të mesë, që të thash ashtë për punë njët kështë. Jam po intereson për punë të kështë. Për qëfar dhe njëse ju dëgjova me shkëputje dhe njëzoj? Jam aja zonja nga Shkodra, që e s'pata thanë për mesën se është më smunjet keqe. Po interesohen për punë të kempit. Po interesohen i për? Për kempin e kësaj vajtë. Më ke lënë numër telefonit i për këtë razonj? Nuk më kërku të ditë. Oke, lërët e regjia të herë, të lutem. Po? Mos e mbyll telefonit dhe do të kontaktoj në rëtilin, dakord? Dakord. Shumë falenderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Po, mirëmëngjes.
Zëvajir Beqiraj nga Elbasani. O? Për këto pagën e luftës, unë lishenësën e kam nëmë të gruas, Shukije Beqiraj. Jemi 5 veta të siguruar dhe nuk kemi marë asë i gjatë dhe rinë. Pse, qëfar biznesi është? He? Qëfar biznesi, them? Bar bufe lavash. Po si, nuk e marë, pse? Së di, asë i loj bërgjije nuk vjenë. Kam apliku dy herë, kam bërë ankim dy herë. Asë i loj bërgjije nuk vjenë. Po si nuk vjenë bërgjije? Bërgjije duhet vi pa tjetër, mos? Po së nga arë bërgjije. Dëgjoj, përdoj të dy herë kërkesën, kam aplikuar. Për herë të fundit, për herë të fundit, kur ke aplikuar? Tashin maj, për herë të fundit. Atëherë. Mos gaboj në 25 maj. Ti do bësh këtë tani. Brenda muajit maj kam bërë dy herë ankesë. Dëgjoj tani. Po se diku t'ja u dërgoj një link. I përdorni këto rrjete sociale? Po, i kanë që unat me foto, me mësut gjitha, po asë një loj mesajë nuk a ardhur. Jo, jo. Që të dërgoj një link se pas 500 shorit kanë ndryshuar një procedur. Më kupton? Pa. Dhe është, kanë ndryshuar dhe mënyra aplikimit. Ndaj po them që provoni këtë datë pas datës 500 shor. Mirë, ekonomisin e kam në Tirana. Që si kam? Dhe ka një zyrë këtu ke biznesi im, për filialin e Elbasanit. Dhe aji njës njërë që ka qenë dhe drejtor auditin në kosë për dasë ke Ministri e Finansa dhe... Nuk e vë në dyshim, s'ka... Jo, jo, aji njës njërë ligjet, por musë në vjenë asilë e përgjigje. Pikërish pra, dhe me këtë linkun që do të qoj unë, ti mund të aplikosh vetë për të aprovuar se që fa ka ndodhur. Më kupton? Po se nuk e di si mund t'ja u qoj tani. Po, ke këj numër, unë e kam këshu telefon të fjesht. Dëgjo, fëmijët mund të më shkruajnë tek Facebooku i emisionit Ora Juaj? Po, qëmë t'i kanë që janë ato gjitha opcionet. Po, shumë mirë. Atere, më dëgjo me vëmendje. Që numëri këti? Po jo, më shkruaj në Facebook, se nuk shkruajnë do të këj numër që kemi. Facebook si e këti? Ora Juaj. Ora Juaj, e? Si emisioni, do më dhënë. Ora Juaj. Ora Juaj në Facebook, e? Në Facebook, edhe aty, emër si e keni ju? Gjevahir Beqiraj. Gjevahir Beqiraj. Djalja po vajza që ka Facebookun? Jo, jo, i kam djem, dy djem kam. Ti kesh me jetë. Ti kesh me jetë. Dëgjo, kur të shkruajnë tek faqja e emisionit Ora Juaj, të shkruajnë emrin tuaj, Gjevahir. Vetëm kaq. Ose, të shkruajnë emrin e temë, se licenca është në emrë gruasime? Njësoj, s'ka problem, me kupton? Mjafton, me që përflas me ju. Te Ora Juaj, të më shkruaj emrin Gjevahir dhe unë do t'i dërgoj linkun. Atë linkun pasaj do klikoni aty dhe ndisht një procedurë për aplikim. E din, djem, pa mera. Faleminderit. Po mos e neglizhon, mos e lër pas dore, dakor? Jo. Ora Juaj edhe njërë, gjithë mirët. Presin telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Klodi, unë me fjallë interesohen për punë në legalizimeve në qoftë të mundoni në i pyti në i të qka. Nga flisni u zonjë, apo zonjë ush, më falë? Unë nga Tirana, nga Bregu i Lumit. Qëhet, ke fusha druvet një 500 metra pak më poshtë. Qëfa problemi ka tani, pëse nuk bëhe? Ne kemi, me fjallë unë ka marrë këtu që në 7, në kemi bërë shpijat. Edhe nuk në stjeli në, kemi shku për legalizime, thonë jeni në proces legalizime, tani kanë shku ande nga fusha aviacionit ishë të burri para një jave, edhe sa që dhëtë shkoni të posta, vajtën të posta, ta ne asë nuk dim gjo fare sa për këtë problem. Në emër të kujtë është Banesa? Në emërin e vjerës, Shahe Almuqa. Shahe? Almuqa. Po të pyesim, zoj? Dako? Shumë falendere. Edhe juve, fundja u të bukur, presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes. Dako, që aflasim me Klodin dhe... Urdroni me Klodin, jeni. Ku je, o? Mirë mëngjes, Klodin. Mirë mëngjes. Si mund vive. Mirë, mo, mirë. O, Klodin. Po. Më duke se po bëjmë si i bezdisur, s'ka marrë nga 2-3 erë. Po bësht i bezdisur? E. Po unë se thash këta? Jo, po e se mund, më duke mua. Kam marrë dy trejë për punë aty servise, që kam për aty servise dyre me bojë. Po? Kam vajtë 3-4 erë në tapimet. Po? Njerë më thonë i ka dalët. Njerë më thonë është natruar e kemi suar për verifikim në Tiranu. Po kam që në marrë që kam aplikuar
mbi 3-4. Pas 5 qershorit ke aplikuar te ky linku i ri? Po, aplikova. Pas 5 qershorit. Po, po, aplikova asnjë lloj përgjigje. Po jo tek e njëjta faqe ku ke aplikuar dikur, te një tjetër. Te kjo reja. Jo, nuk e di. Po si mund ta dërgoj unë këtë linkun ty tani? Po çfarë të them unë që mos di ata përdor këtë për celular. Ne jemi numër telefoni atëherë. Jemi numër telefoni. 068 27 69 487. 487, ëh? Po, po. Më kesh do i dërsojmë edhe do të kontaktojmë në telefon. Gjithmirat, presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Yes. Urdroni. Përshëndetje. Përshëndetje. Zotëri, kam bistu për personën e gruas. Dhe më gjithë dhe të përgjë e morë numër e telefonit, ja në kaluar. Si e ka emrin gruaja? Në gjithë Med Zeneli. Si? Në gjithë Med Zeneli. Med Zeneli. Edhe si është problemi i zonjës në gjithë? Dhe më thanë, në një, se janë paguë e nërë vite të kontributë që paguëm në 2016 në kontributë dhe në tharë. Po i keni formularët që i keni paguar? Po, po kemi mandatet. Po ta thash, pra ta këtë për... Dhe se shërë që e kanë da për gjithëm. 6 vite e kanë vajit, nërë vite që kanë vajit. Më në ditë mandat. Qëfar moshe ka zonja? Zonë të shirë 64 vjeqe. Ka dalë në pension dhe nuk janë njohur këto? Ka dalë pension që janë 16. Dhe nuk janë njohur periuda e kontributi vullnetar? Për nuk janë njohë 9 vite. 9 vite kontributi vullnetar dhe ju keni mandatet? Po, po, po. Po s'ka mu si të njëse, pse nuk i dorëzuat mandatet? Po nuk e di, në kote fundit, pas pandemija, ne bom dollim e këmëja që të rishqyrtohen edhe njëre të që kanë bo kontributi vullnetar. Të bujko. Edhe në aplikum për zhvite, masë është në punë për zhvite, masë në blokun, dhe më dhe nuk në lanë të në kërkun për të toke nga keni ardhë. Ma thuaj dhe njëre, e mbaj më drasin tuaj, po nuk e dipë se si ja kam përsi e zotit e mini këtës, si ka dhe njërë zoj, në gjie? Në gjie, Med Zeneli. Med Zeneli, ja do komunikojnë tani dhe nga... Zeneli, po pra. Nga java tjetër do mbetet për përgjigje. Faleminderit, ndërruar. Okay. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Po, alo, do të jemi këtu. Përshëndetje. Ja, po fillon ke një, ha. Mirë, mirë. Asnjë gjë tjetër vetëm me të rua fund javë marr e mirë. Edhe po mos do bësh xhelos në njëri orë. Ja. Alo, mi për ju, sa kot mori, më thash me shaka krapi Shkodrës, se dija se qa konotacion i kishte, kupton? Po, lene he, morë dhe bëjtë. Po jo, sinqerisht që ishte kështu, pa se lojo feze, se unë se kam asë natyrë të fyej njerëzit, e kupton? Jo, me të morë shatë kjesën, jo në publik, jo, jo, pa asë në përdi që mërin time, se kam natyrë të fyej njerëzit, jo më në publik. Ja. Ishte një lojo. Po që nuk e dija që ishte, kishte një loj konotacion një kështu, po gjithë se si. Se cili ka mendimin e vetë, unë e respektoj shumë. Ti e yllë i shqipit. Shumë falenderit. Ajë të rrisë zoti, ajë familjë tonë, ajë prisë zoti marë. Të falë akrapëve, ndë. Presi telefonatën tjetër, më gjësë. Alo. Më gjësë. Më gjësë. Ja i që e kupton shaka, qytetaria Shkodrane. Më gjësë. Zati, zati. Përshëndetje, zëri. Ha? Po. Ja. Urdoni. Njëmë njës njërë dhe emision të mbarë. Shumë falenderit. Nga flisni ju? Si nga korë që anë dukesh? Nga korë që. E? Vore, Klodi, nuk e marrë vesh. Po. Jam duke pjerë një kare. Të bëf mirë. Njërë po, që dhe të pijashe më nëse për brenda kurun, këtu nuk ndjej. Asë koronavirus, asë gjipregje. Zone lirë, zone zjedve. Që dhe të nga vini në regula shtënguse, kur nuk keni të këtyre? Po, s'keni ju regula shtënguse? Po,
i dashur zoti Kladi. Më thuaj. Koronavirusi, pse nuk suhet një emër që Menkulas, Tiçore, Koshnici, Tirani, Lagja Kaq, Lagja Aq, Tirani është i infektuar. Po jo, se është problem pastaj. Çe problem? Po problem se çe mbrohet komuniteti? Jo, nuk është kjo, se mbrohet individi që është prekur dhe nuk duhet të shkelen të dhënat personale të tij. Të lutem gjë. Po jo, mos më qesë më pyet, ëh, tani nuk është të thonë që përgjigja të të pëlqej dhe përgjigje nuk e kam argumentuar unë, ëh. E kupton? Jo, nuk është turp që unë jam i infektuar. Se thash unë atë. Se mund të turpësh. Turpësh të thuash unë jam i smur. Jo, nuk ku e dëgjuat ju këtë? Që thash turp? Atëre, më bëj mua të besoj që ka koronavirus. Kjo është e drejta e gjithë secilit, ëh, nuk është. Po që nuk është argumenti. Po është e drejta jote. Cilën të drejtë vetë të shikojmë. O zotëri, është e drejta juaj që të besoni që kjo gjë ekziston, ashtu si kundër është e drejta ime për të mos besuar apo edhe e kundërta. Më kupton? Po kur unë nuk e kemi këtë të drejtë. Por unë për shembull e besoj. A nuk e kam të drejtë unë ta besoj, po patjetër që kam të drejtë. Ju nuk e besoni. Ta besosh. Po për këtë të drejtë po them, pra pikërisht. Ja, un kam të drejtë të mos besoj. Patjetër edhe ju, atë thash pra. Për një gjë që nuk e shikoj dhe nuk e prek. A, po mirë, domethënë ti thua që Skënderbeu s'ka ekzistuar. Hë? Ti thua që Skënderbeu s'ka ekzistuar, meqense po nisemi parimin. Ba, krasimi i gabuar. Ja, Skënderbeu. Po mirë, më fal, sëmundjen e kancerit e shikoni ju dhe prekni jo. Qoftë. Sëmundjen e kancerit për shembull, e sheh njeriu që e ka në trup, se sheh. Më bën doktori që ta shikoj, ta prek dhe ta ndjej. Po dhe këtë edhe këtë doktorin. Po e ndjej. Po edhe çfarë ndjej tani? Mësoj mua çfarë ndjej un tani? Si? Ndjej gjën? Si çfarë ndjen? A si se mora hiç, ndjej asgjë, hiç. Kollën, ndonjëherë më rrjedhin edhe hundët. Grip. Po dakor. Grip i cili. Po ka dëshmi. Ka ekzistuar, ekziston dhe ekzistoi. Po dakor, po pse unë nuk e kuptoj se pse e thoni gjithë këtë kur ju meqense nuk e besoni gjë të tillë, ju mund të bëni aktivitet normal të përditshëm sikundër e keni bërë çdo ditë. Nuk e pengon njëri. Unë se besoj. Pse duhet më shëngosh mua të vesh atë darën? Sepse ata që e besojnë, sepse për ata që e besojnë mund të jesh një rrezik ti dhe të tjerë. Këtu se beson asnjë. Po mi më mund të dilni tani për qafonit, që të themu, se së që për gjithë kërgoni. Po për qafonit, po në panë në fut nga një gjopë, atë gjopë si të bëjmë. Po mi tani, bëni, sforconi pak se njeriu prandaj është njerië dhe nuk është qenje tjetër, që përshtatet me situatën, me rrethanat, me regula, me sforcohet, kupton, ne kupton, është një situatë që do kaloj. Me që, po ajo e kaluar ka qenë e se të mbetet e re, po mi më dhe. Që e me dhe mua, më shëngon. Mi tani, të pyesim deputetin Ali Madhi nëse ekziston koronavirusi apo jo. A, dëgjo, sa për deputetin Ali Madhi, unë të them, që po të ishte me koronavirus dhe me tëra të sëmundje anësore, a i dhëtë kështë e dhëtë. A, do më thënë ti e besoke që koronavirusi ekziston, se që në kështë e dhëtë. Jo, a i kështë e dhëtë për të kështë koronavirus. Po pra ti e beson koronavirusin, se the po të kishte. A pra, do më thonë që e beson koronavirusin ti. Jo koronavirusin. Po ti the po të kishte, ti the po të kishte atë do kishte qoftë largë dhe përshëndetje. Po ti kishte koronavirus, duhet të kishte vdekur. Po ja pra ti e beson ke koronavirusin. Okej. Okay. Se mundet të ti janë mundje shëruse, nuk janë. Më në fund e, domethënë shkove nga shkove dole që që e beson. Nëse kjo është çështje besimi tani, as çështje frike, për sa kohë ka të dhëna të besuash me dëshmi. Okej. Okay. Dhe fakte konkrete, dëshmi nga ata të cilët e kanë kaluar, do të thotë që diçka ekziston. Dhe e thash edhe pak më herët, njeriu ka aftësinë për të përshtatur me situata të tilla, ndaj edhe duhet ndjekur këshillat e autoriteteve shëndetësore. E theksoj. Telefonata mi mëgjes, përshëndetje. Mëgjes, zote Klodi. Po, përshëndetje. Zote Klodi, mëgjes. Përshëndetje, po. Ja, ju flasë nga bashkia Fufasë, më thamë, më lojë, qitetën Fufasë. Po, më thuaj.
Po të si dhe dhe bojnë, që atë kam morë, dhe një mosh për problemin. Qëma problemi ke, zotri? Dhe me këtë madrë, së kam morë porët nga Ministria e Mjedisë. E kam përcjel dhe gazetarët, presin përgjigje me shkrim nga Ministria. Dakor, kisha allë më banë, më shkja ma mija. Ditë më banë, presin telefonatën tjetër, më gjesë. Alo? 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 Më gjesë. Të lutëm, ule pak zërën e televizorit. Ule në qikë zërën e televizorit, zotëri, të lutëm. A, më falë, e fika këtë bële. Ska gjë, nga telefononi ju? Nga Franca. Po, përshëndetje. Përshëndetje, këtë. Po. Desha me ditë, vetëm i gjokë nëna kulturore, se u hapim u hapet të në kafe në të me më shokë, për që të vëgohet makina në Shqipni, a ka me e lëgjitë më këllë. Nërë polici, e kam asurancën, nërë ka nëzë i shokë dhe gavanë dhe stopi, a fikë sfarë një nga këta emisiona. Ka para kalu shefin e policisë kodës, ja bloku makina, bëjmë 2200 km, nuk blokohet makina këmë pagun gjobit, që se kam pofajt, unë jam shoferi vjetër 4 ditë, e a më hapen mu, në qenë se kam edhe kushtë të në Trump, kam edhe kushtë në Shqetinës. Dhe i kam blokuar makina? Në të vetëm i gjobë, për që blokohet makina, që ose unë e kam pas vjetë, kam pas i rastemi, si anë apërë e policit, në fetë, që unë duke makinën. Po pse bloki makina, se kuptoj asun? Për asurancë. Unë e asurancën e kam Francë, në asurancën e me shqytin. Policit dhe që një Francë, do është me e prejnë kopi. Gjështë që asë të fjallë, pa diskutoshën dhe me shokë, të që do në më e shalë, pa hape në ta kopi. Ku i ka ndodhur, në cilin qytetë? Në Shkodër ka ndodhur, e ka ndodhur prej mujtë, pare tre mujtë, e ka ndodhur fiks fare. Ja bëku ma kina, pëse ka para kalu shefin e policisë. Po bimë rësë. Kërës në ndodhur 90% njëzve që vimë. Fjalla më apartë, që se këresh me 5 km, më thëtë gjopë e shumë të madhe ose të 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 kine. Unë nuk e di se përse është marrë këj vendim, që më duket shumë i ashpër për bloki makine, është marrë për parakalim të gabu... Unë e shofer kamionit. Ja, ja, një sekundë. Nuk ka ligjë përveç ku të njëri. Ose marrë është me ata pistëlecit e mojë, e përkohet makine për dy javë ekspertisë. Ka një gjëdo, më thëmë. Unë nuk e di nëse gjoba, nëse kjo mas e rëndë, ndëshku ose është marrë, për parakalim të gabuar, apo për parakalim të shefit? Dhe që në të dyja rastet është shumë e rëndë, ka masë administrative me gjobë që mund të aplikosh. Na vim për që kena njës, e vim për më knaqëve të tamë. E, kuptojme, kuptojme, të kuptojme. Jam moshe vjetër. Mirë për hapë dje i ti mu hapet me djenë të ri, që vëndë gjunë, djenë të ri kam shumë në migracion. Në gjunë djenë të ri, që të të masja po shumë rëbuj në tivëm, jam bërën që jam i moshe. Po, po, po. Për asyjë se pojmë 2200 km, se i në kanë të ditë ose në moricet, fillon me drinë, apo me pa veshë. Të merë. Nuk e kupte, e vjen kesh kërë indijekte në kofi, djetë të rritë që të kam dhalë të rekurba si apo shumë më bëjnë e tivën. Mu më shkojnë letë kërë një. Po, po, normal, pa tjetër, si gjithë prej kemi kërë. E me thonë me polici, unë pa kam rrasin të asë Franca, e ka asë rrancin, Franca ka asë rrancin, me Shqipninë, me tonë Balkanë, me tonë Europën. Nuk asë Italia ose Gjësia se di. Në kuptoj. Mirë bëhet, këmë të oposë, le qësë ditë me lezumë, thote, nuk asë Shqipninë, Alëpë, ashtë Alëpë. Edhe unë kërë jam e drejtë, që një fashqi gjithë një nga në makërë profesionale, në thote, unë të shlimë e grubin dhe të omerë makinit e të qënë të edhe në koqohet. Edhe si njëtë, thua që ka vana fiks fare, shefi policisë ka bluku rrugën të formë me i përsen. Kë ka kalu në anë të hundër që për mua shumë logike. Këja kanë marë makinit, e kam pa djemë video vetë që ka vana fiks fare, që më havan njësë për me mbilë që kur vjen puna, ja ka qënë policijë hëllë se ka gjertë është 3 mujë që është i ditë përse me fëllë të koronavirusit nga Franca dhe i gjalli. Unë me paken unë më kishin putë me thonë, bërë ka një fligjët. Që li policit kam li ka qikë, par po me ma po. Si nuk është me liqë, unë e kërkej drejtë në teme se jenë amësu këtu, kam 25 jetit, 26 mene. Jenë amësu këtu që policit mahet me taksët tona. A e shëptori popullit. Pa tjetër, pa tjetër. Po kur të mësojmë i në këtu dhe jetë shumë vonë. Nuk e kuptev që mi stresu njërëzit do në mardhëmenë, ka bëjt dhe bëjt dhe merini që në shpresë ma kërrejt të fjën dhe gjumë, ka bëjt dhe bëjt merini që ma me thonë, je ka fa të regurin nuk e bëjt që afkotën. E qartë, e kuptova gjithë situatën. Problemi është që përsa ko është trajtuar njëherë dhe nuk është bërë asgjë,
Tani të shojmë, përsa ja kanë blokuar tani? Makinë ja kanë blokuar, se shqipni që lënë të folë janitor, tjetë i dëshu shqipi policisë shkutës. Jo, jo, kuptova, kuptova, përsa ja, ja, për sa kohë ja kanë blokuar, se këtë e kuptova, më sësë. Makinë ja kanë blokuar, që ja i kohë të shumë Francë. Po pra, për sa kohë, për sa kohë ja kanë blokuar, pra këtë po them. Nuk jep kush përgjigje të më flet. Dëgjoj si si e ka emrin personin që i është bllokuar makina, mund ta thoni? Tash më vashu, unë jam përfituar se jam mosha dhe jam shofer që punoj tan jove, distunë dit dile vin shtëpi. Mbrapa që jam në djova, e pa gjatë në video, bile pa hiçë të shtë modi, më e portu edhe herë me internet. Ai kuptova. Ai kuptova. Okej. Okay. Mirë. Shumë faleminderit zonë për telefonatën. Akom një ligj për çfarë bllokohet makina. Këtu ku jetojmë, no? Kërë i ligjë, okay. Ku gjeni njëri, edhe kodë limit 2 johë, me qënë se di ligjë se okay. Ka një këndë 5 jetë me borë, 2 mbu shkullë. Se shkë shumë gjatë, e kuptova, e ditë gjithë situatën të animë, unë të falendore shumë për telefonatën dhe të rojë një fundi apë samë bukur. Presim telefonatën tjetër, mirë mëngjes, për shumë dhe një. Alo, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zonjë. Mirë mëngjes, Klodi, jam ajo zonja që fola për djalin për punën e rrogave, po? Që më losën e fushkrojë dhe nuk kam marrë përgjigje. A, që është me Ilirin? Po. Edhe, e di, edhe ne nuk na është dhënë një përgjigje zonja, ajo është domethënë një sqarim i shkurtër që na është thënë është që ka një kontratë dhe vetëm kaq. Nga persona të përgjegjës, kështu që duhet të interesohet aty me administratorët e ekipit, me drejtorët ekzekutiv, nuk e diun se çfarë kanë, më kupton? Sepse ka një kontratë dhe ne kështu na është thënë, ka një kontratë. Po kontrata është e bërë me bashkinë, prandaj. Si? Kontrata është e bërë me bashkinë. Më mirë akoma. Më mirë akoma, kanë kërkuar shpjegim në bashki. Nuk e di, s'japim përgjigje, pra ndaj të thashti. Ne na ashtu vetëm kontrata dhe kaq nuk na është dhënë më shumë shpjegim, zonjë, kështu që do të presim edhe pak. Falenderoj. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Nga Kruja flas. Urdhoni. Jam interesuar për pagën e luftës. Po. Unë punoj në një fasoneri dhe i muaj gjys rreth 2 muaj isha në shtëpi me 50% dhe pagën e luftës nuk e kam marr fare dhe isha ta diam takon që ta marr. Aplikoni vetë që pas 5 qershorit mund ta aplikoni edhe vetë për të vërtetuar nëse e përfitoni apo jo. Te drejtoria e tatimeve aplikoni juve personalisht. Pa u interesu ke pronar të cilët punoj punëdhënësit. Jo. Jo, mund ta aplikoni ju personalisht. A mund të maçosh në gjë ose me çfarë mund t'ja u çoj? A mund të shkruaj këtu ke ora juaj se aplikova... Në Facebook, po. Facebook? Po, mund të shkruaj. Si e ke emri? A mund të them kur të shkruaj se kur okay, jam... Ashtu, më thuaj. Jam zonja nga Kruaj, thuaj. Mirë. Dakord? Rofsh, faleminderit. Faleminderit dhe juve. Presim Rofsh. Telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ora juve? Po, nga telefononi, zoj. Flas me Klodin? Po. Alo? Flisni, zonjë, ju lutem. Alo? Flisni. Përshëndetje. Përshëndetje, nga telefononi, zonjë. Nga Lushnja telefonoj. Po. Problemi im është, kam telefonuar dhe më përpara dhe s'kam arritur të marrë një përgjigje. Mm-hmm. Problemi im është në llogaritjen e pensionit tim. Po. Edhe dua të di a kam të sakt apo jo, sepse jam shumë dyshuese në këtë. Kam 15 vite punë, 10 vite i hova kontribute, me 25 vite dhe më del një pension me 95.000 lekë të vjetra. Po. Po. Keni pretendime, sa vite punë keni ju, zonjë? Të gjitha më bëhen me gjithë kontributet 28 vite. Keni marrë sqarime ose keni kërkuar sqarime nga... Jo, unë kam telefonuar tek juve dhe... Si ke emrin? Dyere dhe nuk kam arritur si të kapto... Emrin, zoi? Nëse kam marrë përgjigja si e ke emrin? Liri Ndreka. Si? Liri Ndreka. Jo, nuk e kam këtë emër. Ma thuaj të plot Liri, babaj? Trifon. Babaj si quhet? Trifon. Trifon, a, me do pas e the po. Po i shkruaj zotit e mini zonjë dhe ditën e hënë do marrësh përgjigje në mëngjes, dakord? Shumë faleminderit. Ndërkohë ne bëjmë edhe shkëputjen e fundit publicitare për ditën e sotme për të rikthyer në pjesën e katërt të emisionit, atë me disa telefonata dhe pasqyrën e shtëpisë pas pak. Telefonat në mëngjes, përshëndetje. Ju mëngjes, jeni zoti Klodi. Mëngjes zonjë. Jam nga Tirana. Po. Kam vënë një fahat të ri para 4 muajve.
pagova lek, 230 lek për kontratën, dhe mas një jave më tha, ajo do shkosh të marrësh librezën. Shkojnë mas një jave, dy jave, një muaj, tre muaj, u bën katër muaj, thot, jo shko ke drejtori për gjithshëm, jo shko ke treni. Për çfarë, për librezën? Tek, për të marrë librezën, për diri sa unë që hatin e kam vonë. Pse nuk më japin të drejtën që të marrë librezën? Po si paguani dritat? Si paguani dritat, ju zoj? Nuk tha, na tha jo zonja që keni ju, tha ju, kaq paguni, do t'i paguni të gjitha me herë. Po pse t'i paguim gjitha me herë? Pensionist, jemi dy pensionist. Pse do t'i paguim gjitha me herë? Po numër kontrate keni, zonj? Po numrin deshëm, ne nuk na japin numrin. E sot në qëshë 4 muaj, zoti Klodi. Dhe në fund fare, ke një, kjo është eja, tha nuk duhet vishë këtu, tha ke ajo shërbimi ndaj klienti. Shkojmë atje, jo zonj, ta shko atje, na cilin vërdal, se si është puna, nuk e di. Ne mërë të kujtë është lidur kontrata, zonj? Urda? Ne mërë të kujtë është lidur kontrata energjisë? Të burit. Si e ka emrin? Behram Vaqari. Behram? Behram Vaqari. Behram. Të pysim, zonj, të eko shëja. Që ka mësi 4 muaj. Ja të pysim edhe t'ju këthemi sjarim. Dakor, zonj? Shumë faleminderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje, zotri. Alo? Flisni, lutem, ju dëgjoj. Alo? Alo? Po, po, ju dëgjoj, po më tha të flisni me zotri Plodi, më s'po flet dot, s'po flet dhe dhe. Po, pse s'po flet dot? Do flisni apo jo, zotri? Alo? Do flisni apo jo? Alo? Do flisni apo jo? Si amë, zotë? Alo, nuk po ju dëgjoj, ju lutem. Si nuk po na dëgjon, apo na dëgjon tani? Ju vetë, Klodi jeni. Po flisni pra, ju lutem. Por do? Flisni, o zotëri. A, mirë, mirë. Jam nga Firi, kam bërë një anketë për asa ditës. Po, për çfarë është problemi? Po, grua ime është punon në një pasazhërisë, pensionist e Zhira Babuçiu. Për pagën e luftës. Po. Edhe më tha do të kemi ne përgjigje, po. Ta aplikoj vetë, pra që pas 5 jetë. Si? Çfarë ka dalë pozitive? Pozitive ka dalë, po nuk them bëj një më tani. Çfarë thot vetëm në banka ti ku kam numër llogari, nuk i merr, nuk kanë ardhur thon. Çfarë thot pronari? Po do? Pronari çfarë thot apo ka biznesin e vet? Nuk po di. Ikim me telefonatën tjetër, patjetër që s'do më dëgjosh me zërin e lartë televizorit. Duhet ta kisha mbyllur shumë fillim në fakt. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Mirëmëngjes, Klodi. Mirëmëngjes, zotëri. Desha me pëtë këtë televizioni juj, e jetë me shkëputje rrjet ashtu dhe me shkëputje edhe kur flisin ju dhe kur flet e klientit, nuk ndihot, nuk ashtu e ngrin e kupton, një e dyta. Ku banoni ju? Tan, urdo? Për ku bëtë fjallë, ku jetoni ju? Unë në Belush. Me qëfar shikoni, me aparat, me kablor? Jo, shumë me antenë dhe aparat. Po lëvizje një antenën, se ndoshta televizionet e tjera si, kanalet e tjera si janë? E kam lëvizu, po edhe këj televizioni u e kam, ja, tashi u vodë komplet rjeti me kuqe, nuk kështu. Po kanalet e tjera si janë? E kanalet e tjera mirë, Top Channel mirë, ajo, raporteve, ajo. Ka shumë kohë që ndodhë kjo problem, apo në disa ditë? Po ka, në herë më jetë mirë, në herë jo, dhe tashi ja, për momentin jetë mirë tashi ti. Po televizioni tjetër ora? Ajo ora nuk kam përdojrë shumë ata. Në kuptova. Edhe tjetër kishje, këto gazetat e fiksit e stopit e këto, se thonë një pjesë kur banë kërkesa dhe për gazetat, filet që dhënë pare, dhënë shumë. Është e vërtet apo jo? Nuk unë flas për gazetarët që kemi ne, po s'ka lidhje. Dëgjoni, nuk kemi. Nuk e di çfarë thënë. Po? Absolutisht nuk është e vërtet. Sa na takon ne këtu? Po, ne po flas. Po pse, nga ku e keni marrë këtë denoncim? Jo, nuk e marr, nuk kam bërë, po do të them që flitë, kështu që po mora ata gazetarët e duan parë të vinë. Asnjë lloj shansi nuk ka, zero. Mirë, faleminderit. Faleminderit juve. Duhet ishim bërë milionerë. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Një që në bëshotia. Po. Edhe kam bërë një job për drejta.
edhe 1.900.000 lek. Pse? Edhe vitin tim 19. Po? Edhe qanime është duon lekët, ta këtë të du me paguet. Po, unë as punë nuk kam, as e vëgjojnë, një ka që 4 muaj në Shqipëri. Po, pse kjo 1.900.000 lek? Po, nuk e di, 1.900.000 lek, dimi dimi jetën, ma kam bërë gjopën. Po, përse, pra, po duhet në sjaroni sepse? Nuk e di, as son vetë. Atëherë duhet shkoni të pyesni, mësoni se pse ja u kanë vendosur gjobën dhe pastaj na telefononi. Jo, nuk është, u kam qenë atje, ka thonë se ndimi dim vjetën e ka pas gjobën. Përse, duan të dim arsyen zotëri. Mëson, na thoni arsyen dhe pastaj na. Nuk e di as vetë. E kuptoj, shkoni atje na thoni arsyen dhe pastaj. Okej. Okay. Telefonata tjetër, mirëmëngjes, përshëndetje. Është larguar. Apo kemi? 0423 44 720, numri fiks. Edhe pak minuta në dispozicion kemi dhe numri celular 069-670-24, ora 8:36 minuta. Mirëmëngjes. Alo. Alo, mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Alo. Alo, përshëndetje. Onertil, e kam me ty. Përshëndetje, zotri. Do flisni apo jo? Mbyllë. Dhe se s'ka kuptim. Telefonata tjetër, përshëndetje, mirëmëngjes. Alo? E fusin direkt. Përshëndetje. Alo? Ua. Që dhimbje veshi. Do presim akoma? Apo ta mbyllim? Telefonata, mirëmëngjes. Alo? Alo? Mirëmëngjes. Mirëmëngjes, zotri. Përshëndetje, e nderuar Jodian Karaj. Përshëndetje. Kënaqësi për emisionin që zhvillonin për hallet e popullit. Shumë faleminderit. Më vjen keq për artistët që janë infektuar, nëse është e vërtetë, nuk e di tash. Se dim. Mirë, po më thënë vetëm tubimet nuk lejon, apo jo, i ndërua gazetar. Po. Unë jam Agim Marqeshi nga Krandat, përshëndes. Shumë faleminderit. Natyrisht ajo mund të na gjejë edhe ne të gjithë, e kuptoj, na vjen keq, po tubimet më thënë janë parishme. E dyta kam një vërejtje për kryetarin e partisë time Luzim Basha. Edhe ai tani zoti gazetar tubime, nuk sam tani, pa gjithë me paka, bërë për të bledhje publike tubime, si mund të qojmë, apo jo? Prese, do më thonë... Tani faktin të presim dhemi në së të gjeshorë, okay. Me sa di unë, do të gazetarë, po, dhemi së të gjeshorë, është patjesi në dërora, apo jo? Po këto, pa tjetër, po këto takime nuk është se janë potencialisht të rezikshme për transmetimin e virusit, dhe mjafton që të mbash një lojt distance të afërt, mos e exagjerosh me preket të njerëzve të objekteve aty dhe... Dakor, edhe këta për... Nuk janë tubimet të mirë filda, këtë po them, pasaj tubimet të mirë filda. Dakor, je shumë ndërruar dhe e dyta, po më lirove kam diçka për futbolu, mi qenë se jam tifoz. Jepi, me këj e tifoz? Tani me thëmë dhe edhe, unë jam tifoz i skuadrës të Udës Durësit. Super. Tani, mi e këtë rale kam gjithë kastër dhe në është apiton, e kupto po, a nuk lejohet dhe më hanë, tifoz dhe më hanë me rrujt distansen, si me thanë. Zonjës më nasullin nuk lejohet, ha? Jo, kjo është kategorikisht ndaluar, ndërri moment të dytë. Për përshetë, zotë Glodian dhe emision të mbarë, falemderit. Gjithë mirat, falemderit. Presim telefonatën tjetër, mirëmëngjes. Alo? Alo? E kemi? Do flisni, apo jo? Alo? Pse nuk flet? Më mirë që e mbylli. I ndërgjeshëm të paktën. Presim telefonatën 04-2344-720, 069-670-24. Mirëmëngjes, përshëndetje. Prap ka ikur? Ue. E çuditshme, ëh? Okej, pas emisionit do i kthejmë përgjigje të gjithë mesazheve, kërkojnë ndjesë, po mirëmëngjes zotri. Zoti Krodi? Urdhroni. Jam një gjyretar në Patos, një pensionist. Po. Ka mundësi të më sqaroni, ka ndryshuar ai ligji për statusin naftar për disa profesione? Çfarë profesioni keni, ju që të pyesim? Unë kam punuar elektricist 46 vjet me 3 turno.
Po. Në vend prodhimi patos. Po, e përfiton statusin ti. Përdo? E ke përfituar statusin, them. Jo, radhën e parë jo, se e kishim përjashtuar. Tash më duket janë bërë ca ndryshime. Ja, ta shohim, ta shqyrtojmë. Si e ke emrin që do të kthehet ditën e hënë përgjigje? Ashtu, pyetjeni që ka të zoti Jemini. Unë jam Hajdar Karari. Okej, okay. Mirë zoti Hajdar, faleminderit për telefonatën. Presim edhe një tjetër telefonat, ndoshta të fundit, ndoshta, se kemi pak gazela. Alo, mirëmëngjes. Alo. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Sigurisht mirë. Mirë. Ju uroj premtë shumë. Faleminderit. Atëherë, Klodi, kam një problem me gjendjen civile. Nga flisni ju zotëri? Unë këtu nga Tirana. Po, çfarë problemi keni? Atëherë, jam lindur në Lushnjë. Mhm. Me emrin Angel Ferit Kuti. Po? Basi kam marruar klasën e 5, kemi ardhur në Laç ku krijuar qytet i Laçit në vitet 65-67. Po? Kam funksionuar normalisht në këtë generalitet. Pra, Angel Ferit Kuti. Po? Në vitet e para, do më thënë të viteve 80, unë kam shkuar në Kruj. Mm-hmm. Në dëgjoni? Po ju dëgjoj shumë mirë. Atëherë, aty kam punuar, aty u martova, edhe kur pa ishe me pashaport në Kruj, emri babaj tim, ato pashaport atëherë kishin dhe emri në babës. Po? Në pashaport ishe emri nga Ferit, në Ferat. Shkoj e konsumoj problemin me zonjën e gjendjes civile dhe më thot do t'a rregullojmë. Mm-hmm. Në 2010 janë dalguar nga Kruja dhe janë këtu në Tiranë. Mm-hmm. Para pak muajsh kam shkuar në gjendje civile për të rinovuar pasaportën e re dhe kartën e identitetit. Dhe dalë më delin të babajt, asë Ferit, asë Ferat, po Feret. Dhe kjo të ka prishur punë, besoj. Pa tjetër. Dhe si zgjidhet kjo si pas institucionit? Ata më kërkuan nga 7-8 certifikata. O? Dhe përfundimtarja, çfarë zgjidhet kanë dhënë? Unë këtu me këtë emër, baba im, jam këtu ke njësia të rëmëje, e kuptoj, po, e njësia re. Çfarë zgjidhet kanë në ofruar, pra, dhe sugjeruar? Ata më kanë kërkuar, urdo? Çfarë zgjidhjet kanë dhënë tani në përfundim të gjithë? Më kanë kërkuar një 8 certifikata. Po, pra po, i ke çuar? Që nga lindja, jo. Mm. Më jep një numër telefoni atëherë se jam shumë vonë me kohën televizive. Të lutem, ta shohim ne këtë. 06. Dhe një diçka do të thoshë. Po jam shumë vonë me kohën televizive. Në një konferencë për shtyp që ka dhënë ministri i Brendshëm para një muaji. Po. Po dëgjoj, pak shpejt lutem. Është shprehur që për të tilla probleme qytetari vetëm do shkoj, do të ja sugjeroj gjendje civile dhe këta pa e sorollatur. E kuptova. Lartë poshtë qytetarin do t'i bëjnë këta. Më jep një numër telefoni, të lutem. 068. Po. 22. Po. 09. Po. 55. Po. 65. 565. Shumë faleminderit. Sa von jam. Pa u mërkojnë pasyrë në shtypit, koha jon ka titull kryesor për sot, ngrihunin në demonstrata, rëzoni Tiranin e rilindjes. Parlamenti Europian votoi për të vendosur 15 kushte qeverisë e Edi Ramës, të cilat nëse nuk i plotson, nuk ka negociatë me Bruxellin, ndërsa Komisioni i Venecias i dha përfundimisht drejt Presidentit të Republikës, dokumentet e Venecias godasin ashpër veprimet e qeverisë Rama dhe sjelljen antiligjore të parlamentit. E lexoni këtë shkrim në faqen 3. Opinioni i Venecias, këshilltarët e Metës veshin bluzën e veçantë dhe ironizojnë majorancën qershori i dytë. Të tjerë shkrimi raporti përfundimtar Komisioni i Venecias i jep të drejtë kreut të shtetit asnjë shkelje nga presidenti për emërimet në gjykatën kushtetuese, shkrim në faqen 2. Editoriali rezoluta e Bashkimit Evropian për negociatat më pakta qeveria të dorëhiqet, po në faqen 2. Intervista ambasadorja Yuri Kim ka mullëzime të qarta nga Washingtoni që shqiptarët duhet të ngrenë zërin në faqen 12. Kreu i Partisë Demokratike Luzim Basha keq qeverisja Ramës do të marrë fund, shqiptarët duan ndryshimin, në artikulli për mbyllës 15 kushtet e BE-s, Ristani, Rama dhe Rilindja janë e keqja që duhet hequr qafe në faqen 11. Dalimit e Gazeta Shqiptare, shkrimi kryesor për botimin e sotëm, Venecia Meta veproi drejt
në Dvoranë incident të rënd, kushtetuesja Komisioni Kreu i KD-s shkaktoi përplasje mes presidentit dhe kuvendit. Pezullimi veprimeve nga përgjykatën i drejtë, Kreu i shtetit fitoi kauza e manifestimit të 2 marsit grupi i këshilltarëve vesh bluza me mbishkrimin Venecia. Të plotë gjeni në faqen 2 dhe 3. Kësti i tretë emrat 9100 të përndjekurit që marrin paratë dëmshpërblimit në faqen 10 dhe 11. Baba i shoferit të vrarë në atentat ndaj prokurorit drejtësi për djalin SPAK të arrestoi autorin tjetër. Genci Maloku, gjakun e tij nuk e çoi në dhe, nuk më zë gjumi natën. Kadastra e regjistrimit tokës Ardan Lame 3 skemat për zgjidhjen e konfliktit mes palëve në faqen 5. Integrimi shuplaka e Parlamentit Evropi janë plotësoni 15 kushtet që të hapni negociatat. Opozita bashkë atakon bizneset tek Unaza e Re, pushtetarët do të japin llogari dhe shkrimin për mbyllës koronavirusi, Rama, 2 artistët janë me COVID-19 edhe Montbudina, ti si e more vesh, në faqen 19. Shohim gazetën Telegraf me lajmi kryesor për botimin e kësaj dështune. Europa mbyll në karantinë Ramën, Parlamenti Evropian dhe Komisioni i Venecias kryqëzojnë autokracinë e Ramës dhe parlamentin monopartiak të kartonëve të blerë dhe grabitur. Amendamenti 388 deputetëve me 15 kushte, paralajmërim serioz për izolim dhe heqjen e vizave, Komisioni i Venecias i jep fund grushtit të shtetit për kapjen e drejtësisë dhe goditjen e lirisë së fjalës. Dvorani u përdor si diversanti për të futur shtetin në kaos dhe qytetarët pa gjykata, kushtetuta dhe republika triumfoi. Në faqen 2, 3, 4 dhe 5 që në këtë artikull kryesor të Telegrafit, udhëzimet nga Washingtoni, ambasadori Akim, qytetarët shqiptar duhet ngrenë zërin për pakënaqësitë dhe të drejtat e tyre. Në faqen 8. Babzia me tenderat në shëndetësi, ja si u manipulua tenderi nga Ministria e Manastirliut me çmimin tavan të biosimilarit gjatë Covidit. Në faqen 7. Monopolin mbi bregdetin pasi siguruan miliarda nga Hashashi, oligarkët e Rilindjes me ligj të veçantë do privatizojnë vijën bregdetare. Në faqen 11. Rinia shkollore dhe thirrjet rroft liria, analizë nga Lush Susaj, ligësia është një marrëzi për ata që se kanë kuptuar që nuk do të jetojnë për gjithmonë. Ata që shkatruan degët e arsimit, mbushësisë dhe sektorin e naftës nga më cilësorët në botë, sot po justifikohen përmes demagogjisë. Në faqen 89. Aktualitet, Kejdi Mehmetaj, Rama mban peng të ardhmen europiane, Mimoza e Rebara vetë ngushëllimi politik për ballë varfërisë, Lezit Budina pa di për kryeministrin dhe Silva Binon. Në faqen 5, 6 dhe 15. Rëfimi i Qemal Lames, propozimi i Ramizit dhe Hekuranit për arrestimin e Kadares, telefonata e Enverit, dhe pse u pendua në minutën e fundit, gjyqi politik në lidhjen e shkrimtarve dhe përplasjet me foto çamin në faqen 16 dhe 17. Opinion dhe koment historike themelohet e para katedra arbanologjike në Shëba nga Frank Shkreli dhe shkrimi përmbyllës Fridrik Chopin, kompozitori dhe patrioti polak, në faqen 22. Shohim temën e vërteta 15 kushteve shtesë për Shqipërinë, KR reagon dhe sqaron çfarë kërkohet nga qeveria e Ramës. Terroristi rus me disa identitete si u zbulua dhe kushtet tradhtoi në Shqipëri, në faqen 67. Një qytet, një aeroport, për çfarë vlen aeroporti i Kuksit, në faqen 6. Një shfaqsim që shton pasigurinë rreth protagonizmit të diplomatëve nga Mirobaze, në faqen 8 ky shkrim. Eduard Zaloshnja shkruan pa koalicion, s'ka rotacion, në faqen 8. Leta besojmë Rik Grenell dhe të ndërroj me sy hapur nga Andi Bushati në faqen 9, pse nuk rinegociohet marrëveshja e 5 qershorit në Këshillin Politik, Alfred Peza, po në faqen 9. Gazeta Liberale ka shkrimin kryesor për sot, grindja e të mëdhenjve mbi Kosovë, të plotë gjeni me detaje në faqen 4 dhe 5. Editorial nga Preç Zogaj, fitoria e zgjedhjeve në dorë të opozitës, në faqen 3. Profil Rik Grenell, një diplomat, jo diplomatik, në faqen 7. Sokol Balla, rëfime që zgjojnë kujtesën, detajet në faqen 10. Shohim Mapo Weekend. E vërteta e koalicioneve, opozita do të fitonte edhe në 2017-ën. Gazeta Mapo ka kryer një hulumtim në llogaritje të votave në çdo qark në zgjedhjet e fundit parlamentare ku Edi Rama mori një pushtet ndërmues. Por nëse do të kishin qenë bashk PDLSI dhe PDU, opozita do dilte fituese. Aq më të shumta janë sot shanset kur PD ka një rritje dhe Partia Socialiste ka kostot e rënda të qeverisjes, ja përse Edi Rama po përdor çdo instrument për të ndaluar koalicionet parazgjedhore. Në faqen
3 dhe 5. Profil shkëlqimi dhëronia e një ministri në detyrë në faqen 9, opinion nga Gentian Gaba. Vota e Parlamentit Europian grisi rilindjen në faqen 2. Aktualitet, rezoluta e Parlamentit Europian kushtet për integrimin shkojnë në 15, Rama vion ironi. Ma po aktualitet, takimet bashat e kunaza e re, Rama virus ila qytetarët në mëshirë të fatit, Ilir Meta të drejt për kushtetuesen, bie antishpifja 2 goditjet e Venecias, koment nga intervist Kastriot Islami, nëse opozita qëndron e bashkuar, Rama s'ka shans për mandat të tretë. Shohim standardin në vijim, opinioni zyrtar, Komisioni Venecias Meta asnjë shkelje në emërimet për kushtetuesen, zgjedhja e Vorpsit është e vlefshme, Venecia s'është e vlefshme, Venecia Dvorani shkaktoi incident të rënd procedural, shkaktari i përplasjes ku vend president në listat e dërguara. Akti pa precedent, negociatat Parlamenti Europian miraton amendamenti me 15 kushte për qeverin Rama, Gjigjo, vendimari e Parlamentit Europian si pasoj refuzimit të Ramës për të përmbushur 15 kushtet e integrimit të vendosura në mbledhjen e këshillit BE-s në datë 24 mars. Nxjerrja e emrave shkelje penale, kryeministri infekton Vëllezri Budina, reagimi një gënjeshtër e madhe pa disim Ramën, në faqen 12 dhe 13. A e di ministri e arsibis se Shqipëria nuk rrethohet nga oqeane, nga rëdan fuga në faqen 16. Për 4 muaj shpenzimet e qeverisë rreth 4 milion euro shkuan për pagesa koncesionesh janar-prill në faqen 10. Ekzekutimi i billës ndalohet në Maldëzi, vëllai i prerë Markut, 22 vjeçari, mohon lidhjen me vrasjen. U fut për të vëllai sherrin me strimën Vlorë, vdes tragjikisht 25 vjeçari pas goditjes me thikë në zemër. Historiane ruse për shtym suratit, ngrusht hundve e plumb ballit, parulla e Mehmetsheut në shtypin botëror. Shohim rilindjen demokratike në vijim me shkrimin kryesor 15 kushtet ose Rama ik. Parlamenti Europian i kërkon Ramës të zbatoj kushtet për hapjen e negociatave. Është ky shkrimi kryesor. Mbasha bashkimi më i madh për ndryshimin. Bizneset në revolt, ka taksat e larta shkojnë drejt falimentimit. Në artikulli përmbyllës i rrethuar nga çdo anë, Parlamenti Europian paradite dhe Komisioni Venecias pasdite rrëzojnë regjimin 380 deputet kundër Ramës, Venecia rrëzon tentativën për kapjen e kushtetueses si edhe rrëzon ligjin për censurën në media. Këto ishin titujt e rilindjes demokratike, shohim gazetën e përditshme Integrimi me lajmin kryesor për botimin e kësaj dështune. Komisioni i Venecias u tregon vendin banditëve të rilindjes. Petrit Vasili, Venecia i vuri vulën besimit mbarë popullor se presidenti është i vetmi institucion shpresë dhe garanci e shtetit ligjor. Deklarata e Ndrit Brahimllari, jemi dëshmitar që kemi një kryeministër që sa herë kërkon të tërheq vëmendjen nga skandalet, i rikthehen mashtrimeve të tij. Në faqen 6. Kedi Mehmetaj është për të ardhur keq që ardhmja europiane vendit ton mbahet ende peng nga Edi Rama dhe klika e tij në pushtet. Në faqen 8 të përshkrim. Po e kryzon qeverin Petrit Vasili, Edi Rama nuk gënjen rastësisht, por ka një agjendë qartë dhe të mirë caktuar kundër integrimit europian. 15 kushte Florida Grëpaçi, shublak nga eurodeputetët që s'mund të pajtohen me mos ekzistencën e shtetit të së drejtës. Silva Caka, Shqipëria, 15 hapa mbrapa, largohet gjithnjë më shumë nga bashkimi europian. Klajda Gjosha nga një kusht të Rama e qoj në 15, kjo të regon gjendin e rënd të qeverisjes. Nora Mala, Rilindja dhe Peng Mbajtja që po i bon integrimit të Shqipëris në bashkimin europian dhe shkrimi për mbyllës nga Edmond Panariti, raprezaljet ndaj biznesis si gjobat i jashtëzakonshme të luftës. E bëjmë pasqyrën e shtypit në fakt, përfundon ora juaj edhe për ditën e sotme. Faleminderit gjithëve që jeni bërë pjesë dhe na ndoqët. Kalofshin një fundjavë të bukur. Bashkë ritakohemi ditën e hënë.